Me mbrapa nderuar teleshikues që flas nga studio emisionit Opinion si do të hënë martë mërkurë në orën 22 dhe të njëjtën në orën 21. Do fokusohemi sot kryesisht tek hapja. Do mundohemi të marrim vesh çfarë ishte pra hapja e sotme, çfarë pritet ndodh javën e ardhshme dhe kur mendohet të jetë hapja finale. Por njëkohësisht çfarë do të ndodhë gjatë kësaj hapje. Pyetja kryesore që qarkullon dhe ndoshta ajo që dominon këto ditë të pandemisë koronavirusit, jo vetëm në Shqipëri, po dhe jashtë, është kur do t'i rikthehemi jetës normale, edhe pse fjala normalitet duhet pak i vështirë në këto rrethana. Ne do të fokusohemi që emisionin e sotëm ta zhvendosim të gjithim, pra ta përqendrojmë të gjithim pikërisht tek përgjigjja e kësaj pyetje. Kur do të kthehemi në normalitet? Çfarë do ndodh me normalitetin ton dhe a do të na gjej pra fundi i majit pak a shumë në të njëjtat situata ku ishim, pra në të njëjtat situata ku ishim para datës 8-9 mars. Njëkohësisht do mundohemi të zgjidhim disa nga problematikat që do të vijojnë të jenë këto 2 javë deri në hapjen përfundimtare. Ka një seri problemesh, pra një seri biznesesh që janë edhe të paqarta, biznese që janë hapur sot, po ashtu kam një seri pyetjesh. Ndërkohë, para se të filloj me listën e të ftuarve, do kemi 9 veta të ftuar sot. Gjatë emisionit do doja që t'ju prezantoja një projekt të shkurtër të emisionit Opinion. Ne kemi hedhur në Facebook që ditën e shtunë, paradite, një seri pyetjesh apo të dielën paradite, një seri pyetjesh që kanë marrë shumë përgjigje, por do donim t'i shfrytëzonim për të dhënë gjatë kësaj jave, për t'i analizuar me njerëz që merren me sondazhe, si dhe me psikologë apo njerëz të ekonomisë. Pyetjet kryesore që kemi hedhur ne janë një seri sondazhe, pra janë 15 sondazhe. A mendoni se pas datës 23 qershor Shqipëria do t'i kthehet normalitetit? A do të bëni pushime verore këtë vit? A mendoni se ekonomia do të ringrihet shpejt pas hapjes bizneseve dhe aktiviteteve? Si e kanë përjetuar fëmijët karantinën? A kanë qenë funksional për ju portali i Albania apo komunikimi elektronik për leje? Si kanë ndryshuar shpenzimet tuaja gjatë pandemisë? A do të ketë maska në vende publike pas mbarimit karantinës? Si keni bërë blerjet gjatë pandemisë, online apo si zakonisht? Nga e keni marrë informacionin për lëvizjet nga media apo portalet dhe Facebooku? Ndërkohë vazhdojmë dhe me 6 të fundit, a mendoni se do të ndryshojë mënyra jetesës pas karantinës? A mendoni se duhen hapur baret dhe restorantet që në qershor? A mendoni se pas karantinës duhen shikuar mënyrat e festime masive, dasma, ditëlindje, festa, koncerte? A mendoni se shkëputja nga shkolla ka krijuar mangësi të mëdha në edukimin e fëmijëve? Si mendoni, kur të kthehemi në punë, do të kemi të njëjtin produktivitet, pa ka ndikuar karantina tek puna e përditshme, dhe a mendoni se lirimi i masave do të rrisë rrezikun e një vale të dytë të sëmundjeve? Pra këto janë 15 sondazhe që ne i kemi hedhur dytit e fundit, kanë marrë me mira përgjigje deri tani, në fakt janë përgjigje të cilat do t'i komentojnë me njerëz që merren drejt për drejt me këtë çështje në një nga ditët e kësaj jave. Ndërkohë që më nxirrni pak materialin numër 1, çfarë u hap sot dhe çfarë pritet hapet në 11 maj dhe në 18 maj. Është informacion krejtësisht utilitar, më nxirr njëshin të lutem. E para, plani masave, pra lehtësuese, kjo është marrë nga Ministria e Shëndetësisë dhe ka qenë postuar sot nga kryeministri. Shtohen zonat e gjelbra, Tropoj, Rrogozhin, Peqin, Belsh, Cërik, Gramsh, Ura Vajgurore, Kuçov, Berat, Poliçan, Skrapar, Devoll, Pustec, Maliq, Mallakastër, Kolonjë, Vlorë, Selenic, shpallen zonat gjelbra. Në të gjithë vendin do të lejohet shërbimi taksi për udhëtimet ndërqytetase me deri 2 pasagjerë antar të një familje. Pra do të ketë dhe udhëtime ndërqytetase me taksi nëse janë 2 antar të një familje. Të riadhesuarit që janë me banim në zonat e kuqe do të vetë karantinohen në banesë. Pra të riadhesuarit nuk do të shkojnë më në karantinë të plot, po do të vetë karantinohen në banesë. Më nxirr pak njëshin të lutem. Këto janë nga data 4 maj, nga data 11 maj. Çfarë pritet ndodh në 11 maj? Do të hapen bizneset me protokolle strikte sigurie. Parukeri, berber, klinika dentare, dyqane në qendra tregtare. Do zgjerohet lëvizja automjeteve pa autorizim brenda qarqeve nga 5 në 17:30 dhe gjithë të riadhesuarit do të vetë karantinohen në banesë nga data 11 maj. Ndërkohë, vazhdo pak me planin e masave të parashikuara për 18 maj, edhe pse mund të ketë ndryshime në 18 maj. Do të hapen shërbimet bar restorant deri në orën 17:30 dhe vetëm në mjediset jashtë lokalit, sipas kushteve strikte të protokollit të Ministrisë së Shëndetësisë. Ndalohet rreptësisht çdo shërbim brenda lokalit. Mbeten fuqi ndalimet e çdo aktiviteti kulturor artistik dhe ndalohet çdo grumbullim me më shumë se 5 persona në mjedise publike. Shtohen fluturimet e riadhesimit. Pra ky pritet të jetë plani i masave në 18 maj, ndërkohë që ne kemi bërë 2 tabela me pikpyetje dhe me rreziqet. Nxirr pak tabelën numër 2, lutem. Tabela numër 2 është përdorimi maskave në publika do jetë i detyruar. 2. Hapja e bareve dhe restorante, si do të kontrollohet. 3. Si do të udhtojnë në vendet e punës shumë qytetarë kur nuk ka transport urban dhe publik.
si do të ruhet ndërurban, si do të ruhet protokolli i sigurisë në klinikat dentare dhe parukerit ku ruajtja e distancës është e vështirë, si do të funksionojnë masat e ruajtjes distancës dhe protokollet e sigurisë në shkolla me hapjen e tyre, çfarë do të ndodhë me sportin dhe aktivitetet e tij dhe çfarë rregullash do të kenë qendrat tregtare. Ndërkohë, nxirr pak treshin, është kjo kronikë cilat janë problemet kryesore që po evidentohen në botë. Një, mbi popullimi i ambienteve publike. Parë që sheshe qendra tregtare që në Shqipëri po dëshmon që nuk e ruan dot protokollet e saj, mos respektimi distancave në vendet e punës dhe bizneset që janë hapur, si dhe rikthimi i një vale dytë të epidemisë. Por për këtë do flasim pak më vonë me doktor Xhulio. Ndërkohë, ne do të kemi sot 8 të ftuar, thash, njëri mbas tjetër, pra 8 të ftuar dhe do të diskutojmë kryesisht për çështjen e masave dhe hapjen. Në fillim do jetë ministri i Shëndetësisë Ogerta Manastirliu në pyetjet që do të kemi përgatitur ne dhe disa pyetje të publikut. Më pas do të shkojmë në Boston, ku Edlira Athanas, presidenti i shoqatës Bite Shëngjergjit, ka ndërmarrë, pra kisha e Shëngjergjit është kisha e themeluar nga Fanolif, kisha e parë që shpalli autoqefalin e kishës shqiptare, është një nga kishat më të famshme dhe natyrisht më e vjetra shqiptare në botë, por dhe në Shqipëri, sepse është e para që ka shpallur, thash, që është drejtuar një kishë e mirëfillt shqiptare, ndërkohë që kjo përfaqësues e kësaj kishe kanë marrë një nisëm për të ndihmuar spitalin infektiv. Më pas do të kemi një lidhje në pyetjen që kemi bërë gjithë ditë, hapje me njerëzsh apo a duhet jemi më të hapur, me Arbana Osmanin, prezantuese Top Channel. Më pas do të kemi në studio Xhulio, mjek imunolog, për të pyetur çfarë ndodh, sa imunitet kemi krijuar, çfarë na ndodh tani që do të dalim, cilat janë rreziqet. Ka shumë pyetje interesante. Më pas është Arlinda Garuci, nutricioniste, e cila ka përgatitur një sondazh duke pyetur publikun çfarë ka ndodhur gjatë ditëve të karantinës me ta, kryesisht me raportin fizik dhe me ushqimin, por njëkohësisht do të pyesim dhe raportet midis ushqimit, infektimit dhe çfarë ka ndodhur në ditët e karantinës. Më pas do të kemi 3 lidhje drejt për drejta mjaft interesante me Albi Lleshin, i menaxher hotelesh në Island, në Reykjavik. Më pas me Lumaj, avokat dhe strategjist republikan në New York, dhe do ta mbyllim me Xhulio Kolicin, analist i institucioneve financiare për lindjen e mesme dhe Afrikën nga Bahreini. Pra do të jenë këto shikimet e sotme. Ndërkohë nuk e di nëse unë kam në lidhje Ogerta Manastirliu për të mos humbur më kohë. Zonja Manastirliu, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, zoti Fevziu. Do i lutesha që të ishim sa më konciz me përgjigje, ndërkohë që kur unë mbaroj me Manastirliun, regjia të më lidhi zonjën Athanas nga kisha e Shëngjergjit. Manastirliu, janë lejuar sot, pra sot kemi pasur një hapje më të madhe se hapjet e mparshme, janë parashikuar hapje në 11 maj dhe në 18 maj. E para dhe kryesorja është përse hapja e sotme nuk ka marrë parasysh disa nga gjërat jetike për njerëzit. Makinat private, për shembull, të cilat nuk vlen pra nuk kanë rrezik, dhe e dyta mundësi për të lëvizur për të shkuar në punë, si do shkojnë në punë. E para unë kam thënë dhe herë tjetër në televizionin tuaj, zoti Fevziu, që para një javë kur nisëm lehtësimin pra fazën e parë të rihapjes, nëse ecuria do të ishte e mirë, nëse nuk do të kishim rritje të shifrave, nëse qytetarët do të zbatonin si duhet masat e distancimit social, gjë që më rezulton fakt që në pjesën më të madhe është realizuar dhe e kanë bërë, atëherë plani ynë do të ishte një plan elastik dhe që do të thotë që do të përshpejtonim akoma më shumë hapje. Në maksimumin e elasticitetit Manastirliu, kur do hapemi? Dhe kjo ka ndodhur, zoti Fevziu, ka ndodhur në datë 27 prill, tashmë jemi në 4 maj dhe kemi ecurinë për atë fazës së parë të hapjes. Kemi parashikuar hapjen siç ju e përmendët në datë 11 dhe në datë 18. Kur mendoni zonja Manastirliu që do jemi plotësisht të hapur nëse jemi në variantin më të mirë të mundshëm? Nuk shtohen infektimet, bie dhe numri i personave të infektuar, pra po marrim situatën ideale. Kur e mendoni hapjen? Ne, sipas komitetit të ekspertëve, kemi vendosur që të bëjmë një vlerësim 2 javor për sa i përket hapjes për gjatë çdo faze. Është shumë e rëndësishme për të tekstuar që vlerësimi 2 javor do të na ndihmojë ne se si ka evoluar. Dhe unë ju mora në formë hipotetike rastin që gjithçka shkon perfekt, madje më mirë se që keni parashikuar ju. Kur është hapja? Tani hapja, unë e kuptoj, ju kërkoni një datë për hapjen final. Jo, një datë gjithmonë brenda një hipoteze, jo një datë kot, me hipotezën që gjithçka shkon shumë mirë. Pra qytetarët që kanë ndetur 7 javë gati në izolim, ka prej tyre që natyrisht kanë rezistuar, kanë bërë, ju ka ardhur majtundës, tani pyesin, nëse gjithçka shkon mirë. Nuk po them, kur mendoni që jeta kthehet në një lloj normaliteti? Unë besoj që nuk ka pse të nxitohemi për të dhënë data, e rëndësishme është që mos ndërmarrim veprime të nxituara dhe veprime për të cilat më pas mund të nxitohemi. Këtu i referohem edhe po themi kryeministrave të vendeve të ndryshme, ashtu siç edhe kryeministri
Rama e ka bërë të ditur që plani ynë i merr apo përmban të gjithë elementët e hapjes, por ne kemi gati dhe frenat e emergjencës. Dhe frenat e emergjencës janë shumë të rëndësishme. Nëse do ecim pa frena, Manastirliu, ju pyeta pa frena, pastaj i kthehemi versionit me frena. Po ju pyes dy data në fakt, kur t'jemi pa probleme. Nuk ka, pra, ja po them unë sot, për shumë, Greqia, një vend fqime, ne sot e ka nisur fazën e parë të hapjes. Kryeministri grek, ato sot duhet jemi shumë kujdesshëm dhe një ekip i ekspertëve grek e vlerëson situatën mbi baza 24 orëshe. Pra është e vështirë që të bësh parashikime mbi baza një mujore. Duhet të bëjmë vlerësime ditore, madje vlerësime të cilat të na japin ne sa më shumë. Po pyetja ime ishte nëse këto vlerësime janë shumë pozitive, po e ngreu unë hipotezën, po marrun përsipër që s'do infektohet njeri. Nëse nuk infektohet njeri, çfarë përgjigje do m'jepni ju? Pra, që do thot ndryshe, t'ju a bëjnë ndryshe Manastirliu, rrezikojmë që të shkojmë deri në qershor me karantinë basorës 5:30 të mbasdites? Do vlerësohet hap pas hapi, vlerësimi për sa i përket orareve dhe fashave të lëvizjes është një vlerësim shumë dinamik. Do të shohim në datë 11 maj, po jap datën 11 maj si vlerësimin e parë të fazës së parë, që do të na japi ne një situatë, pra një panoramë të situatës epidemiologjike. Do të shohim si do jetë ecuria e shtrimeve në spital. Ne kemi vendosur kritere shumë të sakta për sa i përket indikatorëve. Nëse do të kemi më shumë se, nëse do të kemi deri në 90 të shtruar në spital, do të vijojmë me fazën e hapjes. Nëse do të kemi deri në 100 të shtruar në spital, do të ndrojmë në fazën e parë dhe nuk do të kalojmë në fazën e dytë, dhe nëse do të kemi më shumë se 150 të shtruar, atëherë neve më shumë se 250 të shtruar, atëherë ne nuk do të bëjmë më pra hapje të mëtejshme, por do të kthehemi mbrapsht dhe ajo do zderohet rikthimi mbrapsht. Edhe sikur kemi 250 të shtruar, zoja Manastirliu, me 250 të shtruar të mbyllim 2.5 milion njerëz në shtëpi? Se do të kemi 250 të shtruar dhe numri i personave të cilët do të jenë në terapinë intensive do të kalojë një numër i cili është i konsiderueshëm, pra që kalon shifrën e 30, mbi 30 pra cilët do të jenë të intubuar, atëherë ne do të vlerësojmë rikthimin mbrapsht. Dhe kur flasim për rikthim mbrapsht, ka rikthim me faza edhe mbrapsht. Por çfarë është e rëndësishme është që neve të mos humbim ato çfarë ne kemi fituar gjatë kësaj kohe, gjatë kësaj periudhe 7 javore, që do të thotë që njerëzit janë shumë të ndërgjegjësuar sot, ky ndërgjegjësim nuk duhet humbur për sa i përket distancimit social, masave të higjienës, kushteve që duhet të plotësojnë bizneset për të vijuar pikërisht punën e tyre, pasi duhet të tekstojmë këtu që tashmë bizneset, pjesa më e madhe e tyre janë hapur, kanë filluar punën, në datë 11 do të hapen edhe bizneset të tjera, në datë 18 gjithashtu baret dhe restorantet do të mundet të zhvillojnë aktivitetin e tyre për jashtë, duke plotësuar kushtet gjithashtu. Po do ju pyes për masat, po pyetja ishte ndryshe. Manastirliu, ka një rrezik, ka qytetarë që mendojnë që qeveria për te ekspertve, vetëm një sekond lutem, për te ekspertve, po ndihet mirë në këtë kushtet që i ka mbyllur njerëzit në shtëpi, i ka rehat, i kontrollon. Pra në fakt, është një emergjencë shëndetësore, apo është një komoditet politik i qeverisë? Zoti Bevziu, po si mund të ndihet mirë qeveria duke mbyllur jetën ekonomike dhe sociale të vendit? Vetëm këtë nuk do doja që ta dëgjoja nga ju apo edhe nuk po flas për jetën ekonomike sociale e di, flas për disa liri pak më minimale. Po lirit aty të çojnë, pra të çojnë në kufizimin e jetës sociale dhe ekonomike, pra nuk mund ta ndash lirin. Liria e lëvizjes të çon në kufizimin e të gjithë veprimtarive dhe aktiviteteve të tjera të jetës. Pra nuk është e lidhur fare, përkundrazi. Qeveria ka përgjegjësi, zoti Bevziu. Nëse ne nuk do të kishim marrë masat që në ditën e parë të epidemisë, ne sot do të ishim duke vajtuar jetët e humbura, zoti Bevziu. Tash e kaluam këtë fazë, tani jemi në fazën ku ne duam të çlirohemi. Dakor, e marrim që ne dhe besoj ky është për momentin edhe vëmendja më e madhe publike. Pra reagimi tyre në raport me masat, sepse qytetarët duan tani të çlirohen, shikojnë që nuk ka shumë pacient që trajtohen në spitalin infektiv dhe mendojnë që epidemia ka ikur. Ktu është gabimi më i madh. Nëse ne mendojmë që iku epidemia, ne do të bijmë në një gabim shumë të madh. Dhe nëse ne do binim në gabimin që masat do t'i lironim për një herë, dhe do të bënim në krye të një jave, apo 2 jave, apo 3 jave, zerrimin e të gjithë masave shtrënguese, ne do të mbanim përgjegjësi më pas. Manastirliu, po e kontrolloni dot ju masat që lëshoni vetë. Kishte një kronik televizionit Klan në fakt që tregon një situatë të ditës së diel të çuditshme. Më nxirr pak kronikën numër 4, më largo mua vendosja zonës Manastirliu ta shofi. 4.
Covidi nuk bën pushim në fundjavë, por vizitorëve në kodrat e liçenit të Tiranës nuk duket t'ju bëj përshtypje. Ora 11 i gjeti prindër e fëmijë duke shijuar diellin e mesditës. Liri dalje e ka shplodhur ata fizikisht e psikologjikisht, sikundër ka rritur rrezikun e shmangur prej disa javësh në izolim. Vogëlushët ju rikthyen vullshëm lojrave të munguara në natyrë, por kjo bëri shpesh që kujdesi i prindërve të mos mjaftonte për të siguruar distancimin e tyre nga njëri tjetri. Maskat e dorezat mungojnë thuajse masivisht. Prania e turmave i mban të shqetësuar prindërit, por natyra dhe ajri i pastër mbeten për të alternativa më e mirë për të kaluar disa orë. Kjo është java e tretë që të moshuarit e fëmijët lejohet të dalin, por kurdoherë e shoqëruar me grumbullime e mungesë distancimi. Nuk besoj se ajo që zoja Manastirliu tregon edhe kujdes edhe distancime edhe në lloj kontrolli. Pra rrezikon që pavarësisht rregullave që jepen, qytetarët pikërisht për hir të këtij ndalimi të madh në momentet që detyrohen dalin, ta kthejnë situatën kështu. Dhe besoj e pat kronikën. E pash kronikën, zotë Vevziu, në fakt kam qenë edhe vetë, e kam parë edhe me sytë e mi që ajo çfarë mund të them dhe ta siguroj këtë gjë edhe nga kronika që e panë gjithë qytetarët, është që grumbullime masive, turma njerëzish që rrinin në një vend nuk ishte. Ishin njerëz të cilët lëviznin dhe kryesisht kishte, po themi, familjarë që qëndronin afër njëri tjetrit. Dhe këtu duhet ta shohim edhe pse kronika e kapur duket sikur janë turma masive njerëzish. Pra nuk janë turma të cilët qëndrojnë në një vend, të cilët flasin me njëri tjetrin apo janë duke patur interaktivitet me njëri tjetrin. Janë kryesisht familjarë të cilët lëvizin dhe ecin pra për të bërë shëtitje. Sigurisht këtu është gjithmonë vendi për të vendosur pra për të rritur ndërgjegjësimin për qytetarët dhe për t'i thënë që kjo është një çështje e cila kryesisht apo një luftë e cila kryesisht fitohet nga ndërgjegjësimi personal dhe nga sjellja individuale, prandaj e themi dhe e përsërisim, nëse ne duam të vijojmë me planin ton të hapjes të masave, duhet që të ruajmë social. Pyetje konkrete zoja Manastirliu, burrë e grua flen në krevat, po kanë siklet të rrinë një makinë, tani më në fund u hap pak. Pse mos lejohet makina private për një familje të tërë? Sa do t'jenë? 4 për sa kohë rrinë në një shtëpi? Dhe e dyta, përse mos lejohet makina private për një individ për të shkuar në punë, ose 2 individ për të shkuar në punë, apo për të lëvizur? Do të lejohet, e para një herë që makina private në punë lejohet, mjafton të marrësh një autorizim, dhe kjo është shumë e thjeshtë. Po ka me 10 persona që nuk marrin dot autorizime për çuditëra nga më të mëdha. I kanë makinat në emër të bankave, për arsye se i kanë akoma me kredi, i kanë makinat në emër të tjerë, gjëra që ndodhin dhe janë normale në shoqërinë shqiptare, që nuk janë parashikuar. E kemi zgjidhur dhe këtë gjë, sepse me një vetdeklarim në strukturat e policisë shtetit mundet që ta marrësh pra edhe këtë autorizim për të lëvizur. Nga ana tjetër ne po vijojmë me hapjen e planit e masave, që do të thotë që do të lejohen shumë shpejt edhe zgjerimi i lëvizjes së automjeteve pa autorizim, pra duke filluar nga data 11 maj, që është edhe data ku do të kemi një zgjerim pra të brenda qarqeve të lëvizjes me automjete personale. Po për të gjithë qarqet apo vetëm për zonat e gjelbra? Po vlerësohet për zonat e gjelbërta, por do të shikojmë edhe për të gjithë qarqet për mundësinë e lëvizjes me automjetet personale, duke zbatuar rregullat, sigurisht që të jenë antar të një familje. Po transporti publik, zoja Manastirliu? Transporti publik konsiderohet si një ndër shërbimet më të rrezikuara dhe do të jetë për të vlerësuar për të hapur në fazën e fundit pra të hapjes së lehtësirave për të masave. Ndërkohë, hapja e kufive, ka një parashikim për hapjen e kufive? Po nuk mund të themi sot që ka një datë për hapjen e kufive, por ajo që mund të themi është që do rrisim fluturorimet për jatëdësime, duke filluar nga data 18 maj, rriten fluturorimet për jatëdësime dhe më pas do të vlerësojmë edhe hapjen pra të kufive, po kjo nuk varet vetëm nga Shqipëria, varet edhe nga vendet tjera, nga politikat e shteteve të tjera. Ndërkohë, zoja Manastirliu, një nga problemet të sigurisë. Ndërkohë, do vijoj të ketë karantinë për personat që vinë, se unë nuk e kuptoj, një personi që vjen nga jashtë, sa ta vendosim karantinë dhe t'i paguaj shteti qëndrimin në hotel, mjaft mirë mund t'i bëj një test edhe ta shoj është pozitiv apo negativ. Kushton më pak testi sa karantinimi. Kështu duket e thjesht për të thënë zotë Vevziu dhe duket sikur është një derivat logjik i asaj që duhet ndodhi, që hajde të bëjmë një test sepse kushton dhe më pak. Për një pambuk e marrim njeriu e mbyllim 2 javë në një hotel, zonja. Po, patjetër mund t'ja bësh atë pambukun sot që quhet tampon dhe më pas për 4 ditë apo për 1 javë apo edhe për 14 ditë
ai qytetar të ketë infektuar për shembull në një zonë të gjelbër familjen e vet, por duke qenë se në një zonë të gjelbër lëvizja është edhe më e lirë për qytetarët të ketë infektuar edhe komunitetin përreth. Kështu që neve po shmangim çdo risk që shkaktojnë persona të cilët vinë nga jashtë dhe që vinë nga zona të prekura dhe zona të nxehta. Nuk është se jemi ka një mungesë logjike zonja Manastirliu, sepse ju një person të prekur me Covid, të konfirmuar pozitiv, por që nuk ka nevojë për shërbim intensiv shëndetësor, e mbyllni e vetë karantinonin në shtëpi. Ndërsa një person që vjen që nuk ka e karantinonin në hotel, mund ta karantinoni dhe atë në shtëpi si ai smuri pozitiv, duke mos e lejuar që të largohet. Atëherë, sipas valës dhe sipas fazës së lehtësimit, do të po vlerësohet edhe ky moment, po prapë në rregulla dhe në rekomandime strikte. Është e vërtetë për shkak të vepziu që ata cilët janë identifikuar me Covid janë izoluar në banesë, por aty ka patur rekomandime që edhe brenda një banese të ketë një dhomë të posaçme për të izoluar individin. Kurse për sa i përket atyre që vinë nga jashtë, ato vinë me një risk më të madh dhe duke vlerësuar riskun e transmetimit të jo të një personi që identifikohet, po të qindra personave që hyjnë në kufijtë e Shqipërisë dhe që hyjnë në Shqipëri, atëherë është më mirë ashtu që ka bërë dhe gjithë bota dhe nuk e bën vetëm ne. Zonja Manastirliu, Vjena ka futur në aeroport testin e shpejt për udhëtarët e vet që mos i detyrohet të karantinohen. Pra personat që kalojnë nga aeroporti i Vjenës duhet bëjnë një test të shpejt që pavarësisht ka riskun e tij dhe përqindjen e tij, po e themi të vërtetësisë, por që gjithsesi lehtëson me miliona njerëz që lëvizin në udhëtime. Aktualisht nuk është i validuar ende asnjë test i shpejt nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe shumë vende që kanë aplikuar testet e shpejta ju është dashur më pas t'i kthejnë mbrapsht për fals pozitivitet dhe fals negativitet të lartë. Dhe besoj që pasi të ketë një test i cili të jetë i validuar, patjetër që edhe Shqipëria do ta ketë mundësi pra ta blejë dhe ta ketë në dispozicion për qytetarët. Jo vetëm për ata që dalin, por edhe për qytetarët e tjerë. Që për shërbimet e tyre. Ndërkohë zonja Manastirliu, për ceremonitë e ndryshme, pra ceremonitë fetare që janë kisha, xhamia, te qe, nuk ka rëndësi se ku mund të jenë, ceremonitë që janë dasmat, mortet, fejesa, grumbullimet këtij lloji, nuk do ketë gjatë gjithë verës, apo kanë një plan masash se si mund të veprohet për këto? Atëherë jemi duke i vlerësuar të gjitha këto edhe për sa i përket kulteve fetare që sigurisht të kuptoj shumë dhe ndjej faktin që shumë besimtarë nuk po arrin dot që të kryejnë të gjitha ato shërbimet ndaj kulteve të tyre. Por ajo çfarë dua të theksoj është që duhet që të tregojmë edhe pak të duruar, pasi duke qenë se konsiderohen si po themi ambiente ku ka një risk të lartë, pavarësisht se mundet që të vendosen protokolle strikte dhe për këto jemi duke punuar, jemi duke i vlerësuar në vazhdim për t'u hapur në fazat e mëtejshme. Por gjithmonë duke punuar fort për protokollet strikte për të parë se çfarë procedurash mund të aplikohen në mënyrë që të mos ketë pra përhapje të virusit dhe të ketë zbatim të masave rigoroze. Po ashtu edhe për edhe për ceremonitë e dasmave dhe të tjera, siç e thonë dhe një fjalë e mira pret zoti Vëziu, kështu që do duhet që të pret, po dhe njerëzit nuk do i lëm pa martuar zonja Manastirliu se janë 5 veta në sanatorium. Patjetër, jo, këtu pastaj kam një argument tjetër, po për sa i përket sanatoriumit, nuk do janë 5 veta në sanatorium, janë ata të cilët trajtohen me Covid, të cilët aktualisht janë në reanimacion dhe në pavion, por janë edhe pacientë të tjerë në sanatorium të cilët kanë shenja Covidi për skanerin, për sa i përket diagnostikës së tyre që kanë bërë nëpërmjet skanerit, por që cilët janë negativ me tampon. Pra, ka dhe pacientë të tjerë të cilët trajtohen në sanatorium dhe është komplet një lajm i rrem fakti që janë vetëm 5 pacientë në spitalin Ky lajm është konfirmuar, ne kemi marrë nga mjekët e sanatoriumit dhe kemi parë të postuar. Sepse ne raportojmë rastet me Covid, kurse rastet të cilat janë po themi rastet të pakonfirmuara me Covid, por të cilët janë të dyshuara për diagnostikën që ato kanë paraqitur, pra për skanerin që ato kanë të referuar nga mjekët përkatës dhe që trajtohen aty, ato ne nuk i raportojmë sepse nuk janë raste të konfirmuara me analizën e PCR-s pra të tamponit. Manastirliu, turizmi do lejohet normalisht duke filluar nga sezoni verës, qershor, korrik, gusht? Jemi duke punuar së bashku me Ministrinë e Turizmit dhe me një grup ekspertësh për të bërë gati protokollet dhe për të vlerësuar në bazë të kurbës epidemiologjike dhe në bazë të analizave që do na dalin nga të dhënat që do grumbullojmë, por mbi të gjitha edhe nga situata që do kemi
për sa i përket spitaleve dhe të gjithë situatës epidemisë, për të vlerësuar nëse do të ketë një turizëm dhe do të ketë turizëm dhe çfarë kushtesh do të plotësojë turizmi në Shqipëri. Cilat janë masat, zonja Manastirliu, që nuk do t'i shkëpusim dot në mungesë të një vaksine ose të një trajtimi shëndetësor pra efikas? Që do thot, do hapemi, do kemi një verë për para, ose derisa të ketë një zgjidhje përfundimtare. Çfarë masash do jenë permanente? Permanente do të jetë distancimi social, larja e duarve dhe kushtet higjieno-sanitare. Këto do të jenë që do të mbeten gjithë verën vjeshtën derisa të kemi një zgjidhje përfundimtare. Një vaksinë derisa të kemi një ilaç i cili të jetë i targetuar për COVID-19. Ndërkohë kam 2-3 pyetje, po një po e quaj një i ftuar i vazhdueshëm i emisionit Opinion, kryesisht për udhëtimet e tij të çuditshme dhe gjithmonë shumë të lira, më ka çuar sot një video nga Kuala Lumpuri malezisë. Lutem, 11-ën vendose pak ta shohë ministrja se ka një kërkesë specifike. Ma nxirrni pak. Përshëndetje Opinion, jam Julian Lala, për momentin i izoluar që në datën 18 mars në Malajzi. Po shikoj mundësi të ndryshme për të kthyer në Shqipëri dhe nuk e din nëse do kthehem, nëse ka një mundësi për të kthyer. Po pyes ministren, a mund në vend të rri 14 ditë i izoluar në një hotel në Durrës, a mund të shkoj për kamping, pra ta bëj në një mal ose në një pyll ose në një plazh të ndryshëm, të shkoj me çadrën time për kamping dhe të jemi izoluar vetë unë 14 ditë dhe pastaj të dal përsëri në civilizim. A lejohet kjo gjë? Faleminderit. Zoja ministre, Julian Lala shëtit gjithë botën me $50 në xhep, me autostop, punon që të bëj, pra është një tipi nuk do të karantinohet, është gati të rrinë në mal, në pyll, ku të doni, thot vetëm mos më fusni në karantinë në hotel. Tashti e para do të ketë një, e thash edhe njëherë, një rivlerësim për çështjen e vetë karantinimit. Ka filluar lehtësimi për sa i përket vetë karantinimit në banesë për qytetarët që jetojnë në zonat e kuqe, kurse për ata që jetojnë në zonat e jeshile do të jetë për 2 javë, por nga ana tjetër dua që të them që një ndër kushtet dhe ju thash zoti Vevziu për të ruajtur veten është kushtet higjieno-sanitare. Kështu që mënyrat alternative të të bërit turizëm pranohet, por kushtet e epidemisë, prioritet kryesor janë kushtet higjieno-sanitare që besoj që janë shumë më shumë të kontrolluara në struktura akomoduese të certifikuara. Zoja Manastirliu, ka një numër pyetjesh nga të smur kronik ose të afërm tyre, kryesisht djemtë, fëmijët, të cilët thonë që të smurve kronik që ka nevojë për trajtim permanent nuk ju ofrohet i njëjti shërbim gjatë kësaj kohe të pandemisë së koronavirusit. Pra ka një lënje pasdore të rreth 540.000 smurve kronik që ka Shqipëria. Zoti Vevziu, më lejo të flas këtu me argumenta, për asnjë moment sistemi shëndetësor nuk ka qenë i mbyllur dhe nuk ka rezultuar që një i smur kronik, i cili është i skeduar në strukturat tona të shërbimit shëndetësor, të mos ketë marrë shërbimin që i takon, të mos ketë marrë paketën e barnave të rimbursueshme, të mos ketë bërë analiza dhe të mos jetë trajtuar pikërisht me terapitë e mjekimit. A them këtë sepse nga rezultatet që ne kemi dhe ne kemi një sistem elektronik që monitorojmë dhe si ju rezulton, Zoja Manastirliu? Rezulton që janë dhënë 194.000 receta të rimbursueshme, të njëjta me sasinë e recetave, me totalin e recetave që janë dhënë në prill të 2019-s. Që do të thotë shërbimi për të pacientët kronik, për sa i përket trajtimit me protokolle nga lista e barnave të rimbursueshme falas për qytetarët, është dhënë njësoj siç ka qenë një vit më parë. Ndërkohë kam pasur shumë mesazhe që nuk vinë dot, nuk kanë makina për t'i sjellë njerëzit e smur, që nuk kanë probleme, që janë shqetësime se biles mund t'ju lexoj tani nuk nxorra, por mund t'ju nxorri me 10 mesazhe të këtij lloji. Në fakt ju bëjnë më mirë ju sesa mua sepse unë nuk ju zgjidh dot të hall. Po, ju po më flisni për të smurët kronik, pra për ata që janë të smurë të regjistruar në sistemin tonë shëndetësor. Dhe unë po ju jap argumentin dhe po ju them që cilat janë të dhënat që kemi ne në raport me shërbimet që kemi ofruar. Për sa i përket të smurëve të tjerë, të cilët kanë pasur nevojë apo kanë pasur nevojë për asistencë për mjekun e familjes, këto janë kryer edhe ballë për ballë, për rastet ku ka qenë nevojshme, po themi, vlerësimi klinik i mjekut për pacientin në masa të rrepta sigurie, ku kanë qenë të shoqëruar nga të afërmit e tyre, pasi ju e dini shumë mirë që Albania lejon të marrin autorizim për shërbimin shëndetësor dhe nga ana tjetër janë kryer më shumë se 160.000 telefonata dhe video telefonata me qytetarë. Po ata të moshuar që vinin me autobus për ta marrë shërbimin në spital, Zoja Manastirliu, që s'kan fëmijë, s'kan të afërm, që i kanë emigracion. Ata janë organizuar
organizuar me mjekun e familjes dhe nëpërmjet të gjithë shërbimeve social shtetëror dhe mjekut të familjes është organizuar dhe ne ja kemi marrë përsipër zoti Vevziu, ka patur shumë raste të pacientëve me dializë, ku ne kemi siguruar transportin e tyre nëpërmjet sistemit të autoambulancave në vend, për sa i përket të gjithë shërbimeve për të moshuarit, ku janë dhënë barnat e rimbursueshme, janë çuar në banesë, më shumë se 200.000 raste kemi patur të qytetarëve. Atëherë, unë do ju avën dispozicion mesazhet që vinë në mënyrë që të verifikoni, por një nga shqetësimet e tjera, zonja Manastirliu, është ajo që lidhet me datat fillestare të smundjes. Franca pra deklaroi zyrtarisht që prej datës 22 dhjetor ka pasur rast me COVID-19, Italia konfirmoi po zyrtarisht që prej datës 1 janar ka pasur të prekur me COVID-19 me analizat postum, pra që bëhen tani, dhe ndërkohë mjek shqiptar kanë deklaruar që kanë pasur, të paktën duke ju referuar grafive të mushkrive, shenjat COVID-19 të pacientët e tyre që gjatë periudhës dhjetor-janar 2019-2020. A rrezikon që kjo epidemi të ketë nisur përpara dhe një pjesë e popullatës të jetë imunizuar? Megjithëse unë do pyes doktor Sulçebeun që është eksakt për këtë çështje, pra specialist, por në dijenin tuaj, a jeni vënë ju pra zyrtarisht, jeni informuar që këta persona mund të kenë qenë të prekur nga COVID-19 përpara datës 8 mars, që ne kemi regjistruar rastin e parë? Atëherë ju do të dëgjoni edhe vetë profesor Sulçeben, për që unë kam një respekt jashtëzakonshëm si një profesionist i nivelit lartë dhe mbi bazën e profesionistëve flas edhe unë kur flas me shifra dhe argumenta. Mund t'ju them që komiteti ekspertëve i cili përbëhet nga ekspert epidemiolog, mjek dhe cilët kanë ndjekur që për fillimit të shfaqjes së kësaj sëmundje në komitetin teknik, por edhe në task force surin dhe se si është realizuar edhe hetimi epidemiologjik dhe investigimi në Shqipëri, nuk kanë asnjë të dhënë shkencore, të paktën deri më tani, për ekzistencën e Covidit në muajin. Dhe jo, nuk ka asnjë evidencë shkencore, po e përsëris edhe një herë zot Vevziu, shkencore të bazuar mbi një analizë epidemiologjike dhe jo mbi vështrimin e skanerave, të cilët për shembull ne ju përmenda rastet e Covidit në spital, rastet të cilët janë skaner si Covid, por që janë jo me tampon Covid në spitalin Shefqet Ndroçi, ato dhe sot e kësaj dite ato trajtohen trajtohen atë spital, por nuk janë të certifikuar Covid dhe janë pikërisht me problematika të mushkrive të cilët ngjajnë me Covidin. Pra nuk duhet të ngatron këtë gjë. Unë nuk sigurisht nuk e hyj këtë debat se ky është shumë mjekësor dhe shkencor, por ajo çfarë mund t'ju them për sa i përket një grafiku që është shumë i thjeshtë dhe interesant, nuk e di nëse arritu të dallohet, dhe ajo çfarë mund t'ju them është që të gjithë sëmundjet të cilat janë sëmundje të gripit apo sëmundjet të cilët lidhen me sistemin respirator për vitet 10 vjeçarin e fundit, mund të shikojmë këtu 3 vitet e fundit të gripit dhe të infeksioneve respiratore, ku shohim që në vitin 2020 dhe është këtu ka një tendencë në ulje madje krahasuar me 2 vitet paraardhëse për sa i përket tendencës së infeksioneve respiratore në vend. Pra është e mira që të flasim me shifra dhe për sa i përket rezultateve të cilat janë marrë nga Instituti i Shëndetit Publik, ku vlerësohet që pavarësisht se është rritur kapaciteti investigues dhe qendra Sentinel në vendin tonë, vlerësohet që nuk ka pasur një rritje më të madhe se sa ka pasur vjet apo si vjet të infeksioneve respiratore që mund sjellin dhe në këto pneumonit atipike që karakterizon, që praktikisht bazohen dhe flasin disa ekspertë, të cilët më duhet që të them dhe një herë që të bashkohen së bashku me ekspertët për të qenë dhe për të bërë një analizë. Nëse ky është një debat më mirë që të bëhet, që ta dimë dhe ne ku jemi dhe çfarë imuniteti mund të kemi marrë ose nëse kemi kaluar. Por ndërkohë, kam dhe një pyetje të fundit para se të kaloj te disa pyetje të shkurtra të publikut. Ka pasur një akuzë fillimisht në media, më pas e marrë nga Partia Demokratike, tek unë ka artikuluar drejt për drejt ish-kryeministri Berisha, që ju zonja Manastirliu keni bler maska me një çmim gati 2 herë më të madh se sa ai që shiten në farmaci gjatë kësaj kohe të pandemisë. Nuk e di nëse e kam materialin regjia numër 13. Mund ta pyesni pak atë zonjë që vjen shpesh në Skype në kjo e shëndetësisë. Po. A mund ta pyesni pak zonjë, ato maska që i bleve 8.000 lekë me shumicë, në kohë kur në farmaci mirën me 3.000 lekë dhe 2.400 lekë, dhe unë po duhesh të çoj dokumentin, mi qohë sepse do t'ja bëj që të hënën, që në emision në parë, do mundohem t'ja bëj. Në Milano ato maska blien me 70 cente, blien në Mercato në 70 cente ato maska,
I bleve 8.000 lek me shumicë. Me kë i ndave parat? I ndave me Edi Ramën. Me kë i ndat parat, zonja Manastirliu, pyet ish-kryeministri Berisha? Sa turp më vjen kur e dëgjoj Blendi, më vjen aq turp që ky njeri ka drejtuar vendin ton për shumë e shumë vite. Zonja Manastirliu, mbetemi te fakti, e lëm pastaj eksperen. I keni bler 8.000 lek një mask që kushton 3.000 lek, merrem me faktin vetëm. Do të patjetër me faktin dua të merrem edhe unë. Dhe pikërisht është shumë serioze dhe është një akuzë e shumtuar. Dua që të them disa gjëra që janë të vërteta. Po vetëm sa më përmbledhës, po. Nuk ka tendera sekret, Blendi, dhe këtë ka sqaruar dhe kryeministri, po ju a sqaroj dhe unë. Tenderat, të gjithë të procedurat që janë bërë, janë bazuar në vendimin e Këshillit të Ministrave dhe janë procedura ligjore, të cilat bazohen në interesa thelbësor të shtetit, janë të botuara në fletoren zyrtare dhe po të ishin sekret nuk do të botoheshin në fletoren zyrtare. Dhe sa kushtonte një mask, zonja Manastirliu? Nuk ju a kemi treguar me shifra, ju a kemi hedhur poshtë akuzat, janë shifra imagjinare dhe kontratat të cilat ata përmendin, nuk e përmend vetëm zotria që doli këtu përpara. Një mask sa kushtonte në tenderin tuaj, zonja Manastirliu? Zotri, kjo është e para njerë që nuk është ajo mask që ju e nxirrni aty. Nuk ka rëndësi, unë e nxorra simbolik, pra një mask po pyes, nuk ka rëndësi. Këtu dhe mos e vi më maskën sepse e ke bërë pistë dhe nuk vlen më. Tashti, ajo çfarë dua që po e hoqe e bure, e humbet funksionin edhe. Se kam bën e hoqa që të filloj emisionin, mos flisja me ju me mask. Nuk do ta vëm më mbrapa se s'ka dhe njerëz si presin. Sa kushtonte një mask? Çfarë dua t'ju them, zoti Pevziu, është që nuk dua që ta komentoj më gjatë, sepse kam thënë që në momentin e parë që është ngritur kjo akuzë që është tërësisht shpifje në kangjëllat e ministrisë, që tashmë kjo çështje i përket organeve të prokurorisë. Po sa kushtonte maska? Po këtë po them, e kemi thënë, nuk është 8.000 lek, është shpifje dhe këtë do të aprovojnë organet e drejtësisë, do të Pevziu, dhe unë kam respekt dhe nuk dua të influencoj fare, përkundrazi duhet lë ato që të bëjnë punën e tyre dhe ta tregojnë ata se sa ka qenë maska dhe se sa është bler maska. Dhe pastaj këta të cilët flasin kështu si flasin në mënyrë të papërgjegjshme dhe akuzojnë dhe nuk po them gjëra tjera se çfarë bëjnë, të mbajnë përgjegjësi për ato që ne fokusojmë vetëm tek rasti se pastaj po hyjmë te akuzat politike, ato janë gjë tjetër. Unë pyeta vetëm sa kushton një mask, ju thoni që nuk kushton 8.000 lek, por do të merret drejtësia me këtë. Zoti Pevziu e thash edhe një herë shpifje dhe për sa kohë që është një gënjeshtër dhe është një shpifje, atëherë unë them që e kam thënë që ditën e parë që një orë më parë të vinë organet e drejtësisë dhe ta hetojnë këtë procedurë dhe të gjitha procedurat e kryera dhe nuk kryen, dhe po e them dhe një gjë zoti Pevziu që ta dinë të gjithë opinioni. Procedurat të cilat bazohen në ligj dhe vetëm në ligj kryen nga stafet e ministrive. Kryet nga ministria, nuk kryet nga ministri Shëndetësisë, po ka një ekip që drejtohet nga sekretari i përgjithshëm në cilësinë e titularit të autoritetit kontraktor dhe që së bashku me specialistë. Ka qenë gjithmonë zonja Manastirliu dhe akuzat dhe kur keni qenë në opozit kanë qenë për ministrat, jo për sekretarit e përgjithshëm. Tani kështu në Shqipëri me këto rregulla loje është luajtur, nuk ndryshojnë rrugës. Tash unë besoj që ne jemi ai brez zoti Pevziu që duhet ta ndryshojmë dhe të bërin e politikës, se s'mund të bijem në këto pataqe dhe në këto nivele të ulta të politikës për të bërë këto akuzat të cilat të cënojnë rënd edhe profesionistët që punojnë në institucionet tona. Dhe nuk e kam fare veten se unë jam politikane, mund të më baltosin dhe do dalin pastaj le ta vërtetoj drejtësia. Ndërkohë kalojmë te disa pyetje të publikut. Ata njerëz që ta mbaroj deri në fund. Ata njerëz të cilët punojnë dekurajohen nga këto shpifje dhe nga ky llumë që derdhet mbi ta. Dekurajohen zoti. Kjo prapë është gjuhë politike zonja Manastirliu. Unë ju pyeta për faktin. S'ma shumë. Megjithatë, them që maskat janë bler 8.000 lekë zoti Pevziu, po këto do ta vërtetoj drejtësia dhe ne jemi të hapur, e kam kërkuar që në ditën e parë kur kanë dalë këto akuza, një orë më parë të zbardhet e vërteta. Ndërkohë, më nxirri pak pyetjet e publikut, vetëm sa më shpejt, do ta ndërprisni aty ku do ju them unë para se të filloj. Pyete pak ministren pse nuk na lejon pas orës 5 bizneset, se më duket të harruan krejt këto orar, thot, vetëm deri në 5 thon. Pra pse nuk lejohen të punojnë deri në 8, deri në 9 për shembull?
Po ka një racionalizim edhe një hapje e cila do të jetë graduale edhe për bizneset, zotë Vevziu. Deri dje nuk ishin të hapura, tani tashmë janë hapur, po monitorohet si do shkoj epidemia dhe më pas do të shikohet dhe lërimi i fashave, bazuar se mund t'i hapësh bizneset, po kur nuk e ke hapur fashën e qarkullimit dhe të lëvizjes së qytetarëve, është e kotë se kush do t'i futet në biznes zotërisë. Atere, pse nuk hapet lëvizja, thot, më shumë, për shembull nga një zonë e gjelbër në një tjetër zonë të gjelbër, për te i qarkut apo bashkisë? Është hapur nga njëra zonë tek njëra zonë kur janë në perimetër pra si me thon afër njëri tjetrit janë në linjë me njëra tjetrën, po. Linare. Ju lutem, mund ta pyesni zonjën ministre, pse porti i Vlorës qëndron akoma i mbyllur për transportin e mallrave? Ndërkohë që duhet të bëjnë transportet nga Durrësi. Jemi duke bërë një vlerësim sepse Ancona ka qenë një zonë më e prekur dhe ka qenë një batër më e madhe të infeksionit, thjesht për çështjen e infeksionit dhe porti i Vlorës është i lidhur me portin e Anconës. Kurse ndërkohë që porti i Durrësit është me barin dhe është një zonë që ka qenë më pak, po themi, afektuar për nga pikpamja e riskut. Kjo është një pyetje që i dham përgjigje. Me datë 18 thonë që do hapen baret dhe restorantet vetëm pjesa jashtë. Në rastin tim kanë dhënë ambientin me qendra restorant dhe nuk ka pjesë jashtë. Si do i bëhet, thotë? Pra, po s'qe për jashta, nuk funksionon bare restorante. Në këtë fazë, pra në datë 18 janë parashikuar vetëm ata që janë për jashta. Pastaj me hapat e tjerë, sigurisht do të shkojmë edhe brenda me standarde të përcaktuara si gjithmonë. Nga shkencëtar kemi dëgjuar që virusi mund të kthehet prapë në shtator. Si do funksionojë, thotë? Do të vazhdoj prapë me karantinë apo do jemi më të lirë? A ka një plan për shtatorin e mëtej? Patjetër zotë Vevziu, ne jemi ashtu siç bëm dhe kemi një plan për gjatë gjithë periudhës epidemisë. Ky plan parashikon edhe rikthimin me val, pra, të cilat janë në parashikimet tona. Ne do të vijojmë fuqizojmë kapacitetet tona diagnostikuese, që do të thotë do të rrisim nivelin dhe kapacitetet të testimit, gjithashtu të gjurmimit, monitorimit dhe gjithashtu shërbimet në mënyrë kemi mundësi edhe një valë të rikthimit të epidemisë, kurdo që ajo të ndodhë, si përgjigjemi me të njëjtin, po themi, cilësi të shërbimit që kërkohet. Një pyetje për ministren, thotë, nënat që janë me leje lindje, përfitojnë nga paga e luftës? Nënat që janë me leje lindje praktikisht përfitojnë nga sigurimet shoqërore, se kështu është praktikisht kush është në leje lindje përfiton nga paga që ka derdhur nga sigurimet që ka derdhur një vit më parë, sepse kështu është sistemi i sigurimeve. Prandaj po përfiton sigurimet që ka derdhur. Përfiton pagën që 70% të pagës që ka marrë. Atëherë më lidhni pak dhe zonjën Athanasi, po unë që punoj në sistemin bankar dhe orari është i kufizuar. Kur dal nga puna dentisti e mbyll, thotë, si do t'ja bëj, se është problem për mua që kam qenë mjekim dhe e kam lënë për gjysmë. Që do thotë, ka njerëz cilët punojnë deri në orën 5 dhe mas orës 5 nuk kryejnë dot asnjë nga punët e tyre të tjera paralel me punën që kanë. E vërtetë është dhe kjo, zotë Vevziu, do t'i vlerësojmë në mënyrë që shërbimet që janë shërbime, po themi, thelbësore, që janë dentistët, të mundet që të kenë dhe të vlerësojmë dhe oraret të tyre që t'i shërbejnë të gjithëve, po kjo do vi hap pas hapi, prandaj le t'i hapim një herë dhe të plotësojmë standardet të dentistrit dhe më pas të shikojmë edhe rishikimin e fashave orare për shërbimet e tyre, mund të krijohen 2 fasha orare, këto janë të gjitha çështje të, po themi, të një kalendarizimi që neve po bëjmë edhe për këto shërbime. Ndërkohë që dikush më pyet pse nuk e bënin mbajtjen e maskave detyrueshme, pyetja e fundit. Mbajtja e maskave është e detyrueshme për të gjithë ata që janë në sistemin shëndetësor, është e detyrueshme për ata të cilët punojnë në bizneset që kanë risk të lartë, është e detyrueshme nëse do të hapen nesër transporti publik, pra po flasim për barrierat mbrojtëse që janë maskat prej pulhure, por janë të rekomandueshme për të vendosur aty ku ka një po themi një fluks njerëzish dhe nuk ka mundësi pra për të mbajtur distancimin social. Në momentin që mbahet distancimi social, atëherë edhe maskat mundet që të mos përdoren. Flas gjithmonë këtu jo për personelin shëndetësor edhe për ato të gjitha shërbimet të cilat janë me risk të lartë. Atëherë zonja Manastirliu do i kërkoja të rrini dhe 3-4 minuta në lidhje, ndërkohë që kam nga Boston i zonjën Edlira Athanasi Josef, e cila është presidente e shoqatës Bijat e Shëngjergjit. Bëhet fjalë për kishën e Shëngjergjit, kisha më e vjetër autoqefale shqiptare, pra po themi krijuar nga Fanoli në fillim të shekullit të 20. Ato janë angazhuar për të mbledhur disa ndihma për spitalin infektiv për ndihmuar Shqipërinë në ditët e Covidit. Do doja që zonja t'ju a thoshte vetë kërkesën e saj. Zonja Athanasi, mirëmbrëma.
Mirëmbrëma Blendi, shumë faleminderit që më ke ftuar sonte në emisionin tënd, emision që e ndjek her pas here nga Amerika me shumë interes, është shumë informativ. Shumë faleminderit. Atëre vetëm një sekondë, Edlira Athanasi ka ikur nga Shqipëria në fillim të vitit 1991, 92 ka qenë e njohur në Tiranë për rolet që ka luajtur në disa filma të asaj kohe. Kinostudës Shqipëria e Re, regjia mund t'i vendosë si simbolim, si dhe ka qenë një balerinë e njohur në atë kohë, ka 30 vjet e larguar nga Shqipëria, nuk e di prej sa vitesh në Boston të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Çfarë është shoqata Bijat e Shëngjergjit, Athanasi, vetëm sa më shkurt të lutem. Atëre, Bijat e Shëngjergjit është një shoqat jo fitimprurse, afiliuar me kishën e Shëngjergjit, ashtu siç the vetë Blendi, kisha e Shëngjergjit është një pikë referimi i të tërë shqiptarëve amerikanë dhe kudo, biles i ruajtjes identitetit dhe i traditave shqiptare. Roli i bijave të Shëngjergjit është kultivimi i kulturës shqiptare, i ruajtjes dhe njëkohësisht i përcjelljes së traditave shqiptare në brezin e ardhshëm. Organizata përveç të tjerave sponsorizon shkollën e të dielës, Sunday School që quhet. Kjo shkollë përveç nuancës kishtare ka pikërisht qëllimin e absorbimit të traditave nga ky brez, i cili plikohet duke mësuar gjuhën shqipe, historinë e Shqipërisë, artin, muzikën e tjera. Vallen, Athanasi, po nisma konkrete në ndihmë të Shqipërisë për COVID-19, ku konsiston? Atëre, duke marrë parasysh krizën shëndetësore që ka krijuar koronavirus në botë, si organizatë menduam të kontribojmë me aq sa kemi mundësi dhe në mënyrën që kemi mundësi te një nga spitalet e Shqipërisë, Tiranës ndoshta, i cili ka më shumë raste COVID. Mendojmë që ky është një obligim social i joni ka shikoadetarëve tanë, sidomos në atyre që janë në linjën e parë të frontit, doktorët, infermierët, stafi spitalit, janë heronjë të kësaj lufte. Është pra edhe një mënyrë vlerësimi ose mirënjohje ka si punës së tyre. Kështu ka kjo organizatë, domethënë ka dhe organizata të tjera ku dhe ne mund të donojmë aty fare mirë, megjithatë ne si organizatë ndoshta deshim ta eliminojmë pak ambiguitetin e destinimit të kësaj bamirësie. Do me thonë dëshirojmë ta materializojmë vetë, duke pasi ndoshta është dhe kënaqësi e veçantë që ta dish se kë ke ndihmuar. Zotja Manastirliu, ku mund të adresohen si shoqat për të dërguar një ndihmë, sado modeste qoftë ose sidoqoftë? Pikë së pari dua ta falenderoj Edlirën për mendimin dhe për kontributin, për ndjenjën e solidaritetit që ajo dhe një pjesë tjetër e shqiptarëve kanë për të ndihmuar dhe për të ndejtur afër sot atyre të cilët janë në vijën e parë të betejës në spitalin infektiv. Unë besoj që vetë Edlira e ka zgjedhur se kudo që ta japi kontributin e saj, ku besoj që mjekët dhe infermierët e spitalit infektiv, të cilët janë në frontin e parë të luftës dhe që janë duke i përballuar rastet e konfirmuara dhe që po trajtohen me COVID, do të mundet pikërisht që të jetë aty destinacioni i ndihmës së saj. Po madje kjo e njëjta gjë që ta sqaroj do bëj edhe për një spital amerikan këtu në Amerikë. Do me thënë ne do kontribojmë për një spital shqiptar dhe për një spital amerikan. Normal, një shqiptar amerikan nuk mund shkoni vetëm në një drejtim. Jo, ne si organizatë. Po, ju për ju e kam. Patjetër. Jemi në një luftë të bashkët, luftojmë me armik të heshtur, të përbashkët që është vdekje prurës, si ju atje dhe ne këtu jemi të njëjtë njësoj. Është një luftë që mendoj unë po na teston për të parë sa shumë e duam njëri tjetrin. Ndjekja e rregullave, vënia e maskave, respektimi i distancës sociale është pikërisht kjo provë njerëzore, mendoj, se sa shumë e duam njëri tjetrin, sepse që të ruhesh nga virusi është diçka që nuk e bën vetëm për veten tënde, por e bën edhe për atë që ndoshta nuk ka fatin e mirë të ketë shëndetin tënd. Pra, për ata që kanë imunitet komprometuar apo kondicion shëndetësor ekzistues. Pra, këtë gjë po luftojmë, njëkohësisht vetë por edhe për të tjerë. Atëre Manastirliu, faleminderit. Faleminderit zotëve Vëziu, faleminderit. Edlira, një pyetje të fundit, a ka një komunitet të madh shqiptar në Boston? Bostoni ka komunitetin ndoshta të dytë më të madh në të gjithë Amerikën. Është ai New Yorkut përpara dhe Bostoni duke përfshirë gjithë Massachusetts përbën komunitetin e dytë më të madh në të gjithë Amerikën. Atëre, dhe një pyetje të fundit, ju jeni larguar nga Shqipëria herët, keni lënë disa role, disa angazhime,
T'ju mungon Shqipëria, ndërkohë më lidhni pak Arbana Osmani dhe doktor Sulqebet bëhet gati për ty në studio. Po? Blendi më mungon shumë Shqipëria, si që di dhe ti, unë jam fëmijë artistash, vajza e Gjoni Athanasit dhe Sekina Athanas, kam jetuar në rrugën e Durrësit, vazhdoj të kem akoma, mund të them, nostalgjin time për brezin tim, një brez ndoshta edhe pak i njohur edhe për sakrificat e tranzicionit. Siç thash, më mungon Shqipëria shumë, miq, pjesëtarë të familjes që kam akoma atje, kam shumë nostalgji, ndoshta edhe pikërisht ekoja e rrënjve të mia që përshkon oqeanin, mund të them, më thret çdo ditë nga Shqipëria dhe ashtu mundohem ta superoj duke qenë aktive në komunitetin shqiptar. Faleminderit Athanasi. Kishim Edlira Athanasi Josef nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga Bostoni, për të prezantuar një nisëm, për të ndihmuar një spital në Shtetet Bashkuara dhe një spital në Shqipëri nga komuniteti shqiptaro-amerikan. Faleminderit Edlira Athanasi, kam në studio doktor Sulqebet. Doktor Sulqebet, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Do të detyrojnë prisni dhe pak minutat, kem një lidhje me Arban Osmanin, është një rubrike përditshme, në fakt po e bëjmë të hapemi e mos hapemi, po mundohemi të marrim dhe njerëz publik për tej, po e quaj specialistëve. Arbana, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Blendi. E karantinuar dukesh, edhe e qetë në fytyrë, e ke ruajtur karantinën? Faleminderit. Po, e kam ruajtur, si ti, njësoj. Po, është e vështirë për njeri të mësuar të punoj çdo ditë, të jetë aktiv, pjesën më të madhe të ditës që të ngujohet për 6 apo 7 javë në shtëpi? Është e vështirë, sepse të mungon puna, por të thënë drejtën, unë e kam shijuar karantinën. Në kuptimin që kam kaluar shumë kohë me familjen time, në kuptimin që kam gatuar, kam zhvilluar pasionin tim dhe këtë që e kam darë edhe me ndjekësit, kam lexuar, kam parë shumë filma, kam parë dokumentar, nuk kam pse ankohet. Dhe cili ka qenë impenjimi kryesor gjatë karantinës, Arbana? Duke sigur ka qenë gatimi, sepse në fakt unë i kam darë të gjitha recetat e librit që kam në rrjetet sociale me ndjekësit në rrjetet sociale, sepse e kam vënë që njerëzit kanë qenë të etur për të mësuar gjërat e reja, për të gatuar, për provuar, për të eksperimentuar, duke qëndruar në shtëpi 24 orë, por në fakt të drejtë kam marrë shumë kohë punët e shtëpisë, sepse duke mos patur zonjën që zakonisht ndihmon dhe duke patur jo një, po her pas here 2 fëmijë të vegjël në shtëpi, sepse ka ardhur edhe mbesa, shtëpia ka qenë lëmsh për një kohë gjatë, pastaj ka qenë patjetër, fillimisht në fakt kam parë shumë lajme. Kam qenë, besoj se shumica e fiksuar pas të gjitha edicioneve informative, programe televizive që trajtonin temën e pandemisë. Pastaj vendosa që t'i bojkotoj dhe u përqendrova më shumë te filmat, te dokumentarët, te leximi i librave, domethënë tek gjithçka përveç lajmeve. Ndërkohë që një nga debatet kryesore, dhe unë do doja mendimin tuaj këtu duke e konsideruar si pjesën më të rëndësishme të intervistës, është një debat që duhet hapim për një herë, pra kemi një numër shumë të vogël të infektuarish, kemi numër po kaq të vogël të shtruarish në spital, kemi numri i vdekjeve, sepse çdo vdekje është fatkeqësi, natyrisht nuk mund t'i vësh në llogari, por kemi shumë të vogël se sa të gjithë pritshmëritë dhe më optimiste. A mendoni që duhet hapemi më shpejt apo duhet ecim dal nga dal në këto problematikat që i ndeshim për ditë? Si njeri që i mungon liria, si njeri që i mungon udhëtime, si njeri që i mungon të shkuarit në punë, natyrisht do thoja që duhet hapet, po nuk jam unë absolutisht as ekspert as njeriu duhur për ta vendosur këtë gjë, kështu që do të duhet edhe unë, si të gjithë të tjerë, të pres mendimin e atyre që janë specialistë dhe besoj që të gjithë thonë që hapja duhet jetë graduale. Unë sot isha në QSUT, takova edhe drejtorin edhe po më thoshte që ka shumë frikë nga kjo hapja, edhe pse graduale. Mjekët janë më të tremburit për hapjen, padyshim. Duhet parë në çdo këndvështrim. Po, me qef patjetër që do doja që të hapësh. Kam ditëlindjen mas 3 ditësh edhe nuk do ta festoj dot me njerëzit. Uroj dot paradhënie. Nuk lejohet, se nuk është mirë. Më uro me 7 maj. Ndërkohë, cili është problemi më i madh që keni frikë se do të përballim pas pandemisë? Pra pas hapjes. Po, një pjesë e madhe do kenë problemet ekonomike dhe mua vjen shumë keq sepse shikoj programe që unë bëj në Top Channel më bën që të jem shumë kontakt me stresën më të varfër të Shqipërisë dhe besoj që do të jem problemet ekonomike arparësore. Pastaj, së dyti do të jemi një e gjithë bota, jo vetëm ne, po sidomos edhe ne një kohë që do ketë nevojë për shumë terapi psikologjike. Këto besoj do të jenë problemet kryesore. Ke parashikuar pushime për këtë vit?
Kisha parashikuar aq shumë pushime o Blendi. Disa nuk kanë ikur, duhet isha në LA pas ta ditësh, por nuk kanë kohë, jam shumë mirë. Gjithë njerëzit që kam afër janë mirë, me shëndet edhe kaq mjafton. Meqense ju një figurë shumë e njohur televizive, shpresoj që të gjithë ne bashkë të ndërmarrim një nisëm për të ndihmuar të paktën turizmin në Shqipëri, që në këto ditë vështira, pra kur kufit janë mbyllur, shqiptarët mundohen të zbulojnë sa më shumë nga vendi i tyre, pra ata që kishin mundësi të largoheshin, se një pjesë tjetër gjithmonë i kalon pushimin e shumë. Kështu do kishte qenë shumë mirë për ne. Mezi po presim fakt që të kemi mundësi të vizim lirisht, edhe të shkojmë në mal, edhe të shkojmë në det, edhe ta reklamojmë Shqipërinë, siç ne kemi bërë vazhdimisht, po këtë vit shumë më tepër se çdo herë. Atëherë, para se t'ju them natë e mirë, të falenderoj për këtë lidhje, do doja një kompromis me ju. Pyetjen e parë, doktor Sulçebegut që kam në studio, mund t'ja bëni ju, është një nga mjekët më të njohur që ka Shqipëria, kështu që bëja vetë pyetjen. E di që momentin e parë është e papërgatitur, ja ku e ke doktorin. Jo, doktori doja ta pyesja. Unë sot ju thash, isha në QSUT, kisha përgatitur 100 tiramisu për të gjithë ekipin e efektivit, i kam gatuar vetë gjithë masditën me familjen time, dhe sot kur pash ata mjekët aty edhe i takova dhe pash se sa shumë, domethënë e përjetova realisht dhimbjen e tyre që nuk takojnë familjarët dhe gjithçka tjetër, dua t'ju pyes. Personeli mjekësor, sa realisht është i rrezikuar në këtë pandemi, sepse më erdhi me të vërtet shumë keq për ta. Po sigurisht tani dihen këto shifra, domethënë përqindja e prekjes së personelit shëndetësor shkon nga 2%, në rastin më të mirë shkon deri në 14%, kemi parë në Kinë. Pra domethënë ne mund të presim në rastin tonë që 15% të personelit shëndetësor është e pritshme që të jenë pa dyshim të prekur nga infeksioni. Kjo nuk të thotë se janë smur. Nga smur, janë të imunizuar nga... Sigur nuk janë prekur shumë mjekët shqiptar. Po kanë imunitet më të mirë mjekët shqiptar, kjo pa dyshim. Kanë imunitet më të mirë? Po duke, sepse fatkeqësisht ju e dini, në Itali kanë humbur jetën 150 mjekë, imagjinoni. 150 mjekë dhe rreth 50 personeli mesër. Ne për fat nuk kemi rast të tilla, domethënë kemi imunitet më të mirë. Është fat i madh Bilesynis kemi pasur. Arbana, atëherë të falenderoj shumë për lidhjen. Ju falenderoj edhe ty Blendi. Kishim Arbana Osmani, prezantuese në Top Channel, ndërkohë rikthehemi doktor Sulçebegun, doktor më në fund po hapemi, ose duket sikur po hapemi, sot ka qenë një hapje pak më e gjerë, nesër të hënën e ardhshme. Një hapje e dytë e paralajmëruar në datë 18 maj, siç tha ministri, nëse gjërat do shkojnë rregull. Një hapje akoma më e madhe, por në fakt pyetja kryesore që kam për ju, dhe ndoshta jeni eksperti më i mirë për të dhënë këtë përgjigje, është sa të imunizuar jemi tani që po hapemi, sepse njerëzit e kanë lidhur shpeshherë, nga të paktën nga mesazhet që marr, koronavirusin me vendimin qeveritar, që do thotë ditën që hapet nuk ka më koronavirus, ditën që hapet mund të kthehemi në jetën normale. Fakt, sa të imunizuar jemi? Kjo është një pyetje shumë e vështirë, 100 milion që si thuhet, sepse ne nuk e dim praktikisht se sa është përqindja e popullatës shqiptare që ka rënë në kontakt me virusin. Pra, sa përqind. Kjo mund të shihet, domethënë kur të bëhen ato testet serologjike të imunitetit, të cilët do shohin se sa përqind pikërisht të kësaj popullate është imunizuar. Tani këtu kemi disa shifra botërore, nuk është se ne jemi në humbëtir, domethënë OBSH-ja ka thënë para sa ditësh që është shumë e kujdesshme që 2 deri në 3% thotë e popullatës botërore duhet të jetë e prekur nga virusi. 2 deri në 3%. Ndërkohë që ka vende të tjera perëndimore në Gjermani, në Shtetet e Bashkuara, të cilët shkojnë në Gjermani, domethënë deri në 15% kanë gjetur në popullata të vogla që janë të imunizuar. 15% e gjermanëve e kanë kaluar? Jo të gjermanëve. Në një popullatë lokalizuar në Gringelt në Gjermanisë, një studim që është bërë aty ka gjetur që 15% e popullatës kishin antitrupa ndaj virusit. Po që do thotë kishin kaluar virusin? Kishin rënë në kontakt me këtë virus. Pjesa më e madhe e tyre pa shenja fare klinike. Në Shtetet e Bashkuara këto shifra shkojnë nga rreth 4% në Kaliforni, ku densija e popullatës është shumë e vogël, pra njerëzit kanë distancim fizik natyral, ndërsa në popullata tjera ku densija është më e madhe, në Shtetet e Bashkuara, në shtetin e New Yorkut, është gjetur që në shtet rreth 14% e popullatës ka antitrupa ndaj këtij virusi. 14%. Ndërkohë që 14% e popullatës e New Yorkut në shtetin e New Yorkut. Ndërkohë që në New York City 20% të popullatës që po e pas studimin që ishte 20% mendohet që kanë kaluar, kanë antitrupa, pra kanë rënë në kontakt me virusin. Shumica e tyre pra nuk kanë pasur smundje. Antitrupin po ta kesh automatikisht nuk të kap smundja apo të kap në faza të ndryshme. Që do thotë
Sa më e vogël jetë masa antitrupit, aq pak më agresive është smundja? Këtu ka mjaft reticent, pra në përgjithësi gjithë thonë që janë shumë të kujdesshëm. Edhe BSH-ja thot kujdes, thotë se pasja e antitrupave nuk të jep certifikat pra imuniteti. Është shumë e kujdesshme. Personalisht, unë jam para të që ka imunitet. Do të thonë, në momentin që ne kemi antitrupa, ne jemi imun, prandaj pavarësisht se... Pra ju mendoni që po të kemi antitrupa, jemi imun? Kjo është mendimi personal, nuk është zyrtar. Ndërkohë, ka është trumetuar një test tjetër, i cili tregon jo vetëm praninë e antitrupave, por dhe aftësinë e njeriut për ta përballuar ose për të mos u infektuar me koronavirus. A ekziston një test i tillë apo është komercial? Nuk është një test i tillë, domethënë i vërtet, është një nivel i dytë. Pra në momentin që ne kemi antitrupa, atëherë me një test i cili është më i sofistikuar, shihen lloj antitrupa, janë antitrupa ka antitrupa neutralizues të virusit. Kjo bëhet në provë in vitro në laborator për të parë nëse këto antitrupa e neutralizojnë virusin apo jo. Por pra edhe po të kesh antitrupa nuk është e thënë që virusi nuk të kap. Thuhet teorikisht, duhet bërë një provë dytë për të vërtetuar nëse këto antitrupa e... Kjo është teorike. Në aspektin praktik, unë jam i bindur që në momentin që ne kemi antitrupa, ne e kemi rënë kontakt me këtë virusin, pavarësisht se nuk kemi kaluar smundje, jemi të imunizuar, prandaj duhet të rinë të qetë, nuk duhet kemi... Ndërkohë, sa duhet jetë përqindja e popullatës me antitrupa që smundja të mos ketë më efikasitet? Tani e kemi thënë, është debatuar dhe njihet kjo, është njihet tani që është 60 dhe 70% thuhet, është imuniteti jashtë quajtur i tufës, pra imuniteti i popullatës. Me këtë gjendje imunizimi, mund të themi që epidemia ndalon. Virusi nuk shpërhapet më, nuk ka mënyrë përhapje. Është e vërtet që virusi humb dhe agresivitetin e tij? Po, dhe kjo thuhet. Sepse një nga mjekët që ne u lidhën në Milano, doktor Gjone, tha që në ditët e fundit edhe infektimi pra ka rënë shumë dhe agresiviteti i virusit vetvete po zbehet. Edhe kjo thuhet edhe mendohet se ndofta, do të thonë ato vendet ku agresiviteti i virusit, virulenca ka qenë më e ulët, ndofta ka qenë dhe fakti që duke ndeshur në një imunitet pak a shumë të lartë, siç është rasti i popullatës shqiptare, dhe agresiviteti virulenca. Tani ne nuk mund të themi pra se jemi të një popull i privilegjuar ose do imunitet, pra janë disa faktorë, të cilët duhet parë janë shumë komplekse. Pra tani sigurisht këtu nuk do të harrojmë dhe masat e rrepta izoluese, do të thonë mungesa e lëvizjes së njerëzve, sepse virusi nuk lëviz vetë, virusi lëviz me njeriu. Transmetohet nga njeriu te njeriu. Pra, në momentin që u bllokua lëvizja e njerëzve, u bllokua dhe lëvizja e virusit. Pra, kjo është një shkak, që ne nuk kemi, pra, kemi një raste kaq të pakta. Por ne kemi një fat shumë interesant, i cili është veç nga vendet tjera të Evropës Perëndimore, po edhe Shtetet e Bashkuara, por e shohim dhe në mjaft të vendet e Azisë dhe të Afrikës, e shohim këtë, që kemi një vdekshmëri shumë të ulët. Vdekshmëria jonë pra është një rast i veçantë, e cila është e ngjashme. U përgatitën për qindrat vdekur për të mos thënë mira, dhe në momentin e fundit kemi një bilanc modest, edhe pse vdekja natyrisht ka Kjo është një fat sigurisht joni, por ne ndajmë këtë fat edhe vendet fqinje, pra një skenar të ngjashëm shohim edhe në Greqi, me një mortalitet të ngjashëm, edhe në Bullgari, edhe në Kosovë kemi, pra gjendja ka të bëjë edhe në konstitucioni gjenetik fundit. Pra ne kemi gene të përbashkëta me këto vende fqinje, dhe kjo na bën që edhe përgjigja jonë imunitare në këtyre vendeve është e ngjashme, është e njëjtë pak a shumë. Pra ju thoni që kemi një lloj imuniteti pak më rreth rrotull gjeografik. Po kemi një imunitet është gjenetik, por kemi edhe një kusht të tjerë të imunizimit. Për shembull, fakti që ne kemi bërë vaksinën e tuberkulozës prej shumë vitesh është një fakt mbrojtës, padyshim. Po këtë e kemi thënë pas kush, është vërtetuar deri tani thuhet që nuk është. Nuk është e vërtetuar, është hipotezë, por që do shihet në të ardhmen. Por ju qëndroni idesë që kjo mund të jetë mbrojtëse. Unë mendoj se po, sepse ka dhe fakte shkencore që e vërtetojnë këtë. Domethënë nuk është thjesht hipotezë hedhur kështu. Po nga verifikimi po themi i virusit në vetvete, i kompozicionit virusit, ka të ngjashmëri me atë tuberkulozën? Nuk ka lidhje fare. Tuberkulozi është një bakter, nuk ka fare natyrë, s'ka lidhje fare me virusin, por jep një imunitet, ajo quhet imunitet i induktuar ose imunitet, pra një mënyrë indirekte rrit sistemin imunitar. Pra nxit limfocitet të cilët reagojnë në mënyrë më efikase. Pra është një imunitet i veçantë, i cili, domethënë, shkencëtarët ja dedikojnë vaksinës së tuberkulozit, BCG-s, si thuhet ndryshe. Po, ndërkohë që një nga debatet më të mëdha që po bëhet së fundi, sidomos me daljen e testeve që dallojnë antikorpet në trupat e njeriut, është se kur ka qenë ky virus prezent. Kina e ka raportuar në datën 5, 6 dhe 7 janar, paktën këtu janë kontaktet e para me OBSH-n
dhe me autoritetet ndërkombëtare, ndërkohë Franca ka gjetur një rast të verifikuar të datës 22 dhjetor, ndërsa Italia ka treguar zyrtarisht që rastin e parë e ka që prej 1 janarit. Të paktën këto janë raportimet mediave serioze të dy vendeve. A rrezikon që në Shqipëri të ketë qenë më herët? Tani, Kina e ka raportuar në 1 janar, por në fakt rastet kanë filluar 1 muaj para, kanë filluar që në ndor dhjetor, padyshim. Do më thënë, tashmë kur e raportoj Kina zyrtarisht... Kishte një periudhë, një muaj e gjysë që ata nuk po e kuptonin. Ndërkohë, turistët kinezë, ato që ose që u thoni për arsye pune për vende të tjera të botës, me siguri që e kanë transportuar virusin. Pra, është e natyrshme, është e kuptueshme që ky virus ka qarkulluar në Evropë ose në Amerikën e Veriut dhe vende të tjera që në janar, padyshim. Por fakte konkrete nuk kemi sepse testi molekular i cili e vërtetoi këtë u bë në gjysmën e parë të janarit. Pra, dhe praktikisht nuk mund të vend të nduke. Tani, vetëm retrospektivisht, duke studiuar kartelet klinike, duke parë gjendjen imunitare, pra antitrupat të atyre që probabilisht mund të ke kaluar smundjen në fillim të janarit, ne mund të gjykojmë pëse këto mund të ke kaluar, po kjo nuk ka ndonjë vlerë shumë të madhe. Jo, ka vetëm një vlerë sepse ka qytetarë që mendojnë që mund ta kenë kaluar dhe kjo mund të ketë rritur imunitetin përgjithësi. Po imuniteti sidoqoftë është rritur gjatë këtyre muajve që ne jemi në kontakt me virusin. Pra, qoftë në fillim të janarit, qoftë tani, ato tashmë kanë krijuar imunitet. Pra, ne duhet shohim që edhe te ne me studimet që do bëhen në të ardhmen, padyshim, të studimet e gjendjes imunitare, do shohim që do kemi një përqindje që shkon nga 2 në vendet ku, siç është në jug që ka lëvizur më pak virusi, mund shkojë deri në 15%. Tiranë mund të jetë 15% për shembull në qendër Tiranës, ose në vendet e tjera në Shkodër ku ka pas virusi ka lëvizur më tepër, mund shkojë deri në 10-15%. Është shumë e pranueshme. Ndërkohë si shpjegohet, zoti Sulçebe, ne kemi folur këtu që Shqipëria nuk pati as kurbën e lartë, as shqetësimin, as rrezikun që ne parashikuam fillim. Pra, mund të mos jenë shifrat raportuar në rregull, mund të kemi kaluar në mënyrë asimptomatike, apo ka shumë faktorë. Imuniteti që ju thatë ka dhënë rezultat. Jo, ka shumë faktorë. Do të thënë pezullimi, ndërprerja, do të thënë e fortë e çdo lëvizje është një faktor i rëndësishëm. Pra ky virusi nuk ka lëvizur dot me njerëzit. Pra, e para. E dyta, sigurisht dhe edukata e njerëzve, do të thënë, si thosh, respektimi i këtyre rregullave ka luajtur rolin e saj. Duhet të themi gjendje imunitare, padyshim. Unë nuk mund ta mohoj se edhe gjendja imunitare sistemi, domethënë e popullatës shqiptare, sidomos të moshuarit, domethënë kanë pasur më tepër kontakt me natyrën, me nxitjet imunitare dhe kanë qenë më të përgatitur për të përballur këtë virus se sa të moshuarit shqiptar më shumë se bashkëpunëtarët e tyre në Europë. Po, mendoj se po, se sa ato në Evropën qendrore ose veriore. Unë mendoj se po. Pastaj edhe tham, edhe konstitucioni gjenetik, imunogjenetik që ka favorizuar, pra këtë ka shumë faktor, izolimi i çmurëve, çmurët më të prekur janë të moshuarit, ato me smundje shoqëruse të ndryshme, dhe ato e morën mesazhin që në fillim dhe u izoluan dhe u treguan të kujdesshëm. Pra, ka shumë faktorë që bashkë kanë bërë që ne të kemi këtë pra shpeshësi të ulët të smundjes në vendin tonë dhe aq më mirë për fat edhe një vdekshmëri të ulët. Ndërkohë zoti Sulçebe do filloj hapja, pra s'kemi biles, ka filluar një hapje, ne dham një kronik që çinit se ç'është bëhet tek liçeni se shumë njerëz kishin dalë ditën e diel, çfarë rreziku kemi tani? Tani unë mendoj se mjekët janë më shumë përmbyllje. Po ndërkohë ka mjek tjerë që mendojnë që ne po egzagjerojmë. Është një fakt që ne jetojmë bashkë me virusin. Pra virusi nuk është e hiku dhe ne tani mund dalim të qetë dhe të lumtur. Po, dhe kjo ishte po. Virusi është me ne. Pra ne e transmetojmë virusin. Pra të paktën 50% e atyre që bie në kontakt me këtë virus janë asimptomatik, nuk kanë asnjë shenjë. Po, nuk tregojnë asnjë shenjë. Shkon deri në 80%. Pra, ato që kanë shenja ose ato që përfundojnë në spital janë një pakicë shumë e vogël. Shumicën ne e transmetojmë virusin. Pra, kjo do të thotë që ne në momentin që do fillojmë pra jetën e zakonshme, gjëja kryesore është ajo që thuhet distancimi fizik, por kjo nuk mund të respektohet sepse ne është gati e pamundur. Pikërisht pra, atëherë mbajtja e maskës është e domosdoshme. Është e domosdoshme. Në mendimin tim, mbajtja e maskës duhet të jetë e detyrueshme, domethënë sepse ne edhe në rrugë edhe në rrugë ne nuk mund në trotuaret tona ne mund të bijmë kontakt me njerëz të cilët janë më afër se 2 metra. Prandaj nuk mund të evitojmë. Prandaj mendimi personal është mbajtja e maskës është faktori numër 1 që ne duhet na bëjmë. Mbajtja e maskës pra është një nga faktorët
që mund të pengoj në përhapjen e epidemisë? Po, padyshim, sepse virusi transmetohet me rrugët e frymarrjes, del me rrugët e frymarrjes dhe futet te tjetri me rrugët e frymarrjes. Po, padyshim, sepse dhe në qoftë se ne nuk i bllokojmë rrugët e frymarrjes, japim rrugë të lira atij të qarkullojë. Prandaj, në qoftë se ne bllokojmë këtë rrugë me anë të maskës, e ulim thuhet deri në 80% ulet, domethënë infekcioziteti i virusit. Po të mbash maskë, deri në 80% ulet e virusit. Ndërkohë në 7 javë të karantinës e kemi krijuar një lloj imunitetin e vet? Apo nuk ka të bëj, karantina nuk krijon imunitet? Nuk e dim se ne nuk e dim, domethënë se sa. Pra, a krijohet imunitet pa rënë drejt për drejt në kontakt me virusin? Jo, por nuk krijohet imunitet, por duhet dim se virusi përbëhet nga ato molekula, të cilët janë kudo. Edhe kur prishet virusi, janë molekula që ndodhen kudo. Pra, dhe virusi kur nuk është i riprodhueshëm, nuk shumëzohet, ne këto molekulat që quajmë ne antigen nga pikpamja imunologjike, këto mund të kemi rënë kontakt në rrugët e frymarrjes dhe mund të kenë dhënë një nxitje të sistemit imunitar. Edhe ne, pra, mund të kemi bërë një vaksinim, po themi natyral. Natyral, pa me doza më të vogla që gjithsesi na shërben për një. Nuk eliminohet, dhe kemi mënyrë imunizimi, pra, natyral, pa u smurur. Ndërkohë që një nga tezat kryesore, se unë do drejtohem pak dhe Itali, Spanjë dhe Francë, që kanë qenë problematike, një nga tezat kryesore në fillim ka qenë mbrojtja nga prekja e virusit. Nga studimet tani më të mëvonshme, po themi që prej fillime, rezulton që prekja është po kaq problematike apo frymarrja mbetet dominuese? Tani është një virus që qëndron kudo, qëndron, reziston, bile dhe në ajër, reziston disa orë, domethënë, pra edhe në ambientet e forta dihet që është, do thonë, qoftë një njeri ka prekur, ka qenë infektuar, ka prekur një sipërfaqe të ngurtë dhe ne prekim atë, ne e marrim me duar dhe duke futur në rrugët e frymarrjes, duke prekur hundën ose gojën, mund ta marrim. Pra, kjo është një rrezik i njohur, prandaj dhe larja e durve rekomandohet në mënyrë shumë, bile madje më tepër se sa dezinfektimi, sepse larja me detergjent është më efikase se sa dezinfektimi me mjete dezinfektante, sepse eliminon dhe inaktivizon virusin më tepër. Larja gjithmonë mbetet dominuese. Larja ngelet bashkë me distancimin dhe bashkë sigurisht edhe me mbajtjen e maskës, padyshim. Më nxirr pak materialin numër 5, këto ishin të dhënat që raportojnë vendet më të zhvilluar, vendet më të prekura në fakt, edhe pse vendet zhvilluara në vetvete. Më nxirr pak 5-ën, të lutem. Franca, Spanja dhe Italia kanë regjistruar numrin e vdekjeve tyre më të ulët për 24 orët në disa javë. Franca raportojnë 135 vdekje, Spanja pati 164 dhe 174 e Italis ishte më ulta në 2 muaj, janë të ndjeshmet. Në 3 vendet po kërkojnë të qetësojnë kufizimet e tyre. Në fakt ka dhe 3 foto interesante nga Franca, Italia dhe nga Spanja. Në Itali në momenti që ka dalë raportimi në orën 18, pra qytetarët kanë dalë duar trokasin në për balkone për ulljen e numrit të vdekurve. Në Spanjë, si e shihni, fëmijët janë rikthyer përpara Sagrada Familjes, dhe në Francë po ashtu ka një entuziazëm që mendojnë që virusi u mund. Pyetja ime është pikërisht kjo. A është një virus në zhdukje tani, është një virus nga i cili s'duhet kemi më kaq shumë frikë sa patëm fillim? Sigurisht tani unë asnjëri nuk mund ta thotë me siguri, prandaj gjithë qeverit janë shumë të kujdesshëm këtu, kanë kujdes sepse kanë frikë për një ringritje. Po. Unë do të thojë që me një përqindje shumë të lartë, mbi 90%, ne kemi kaluar fazat më të rrezikshme. E kemi kaluar. Për mendimin tim, por gjithashtu gjithmonë duhet të mbrojmë ato 3 mjete që tham dhe sidomos personat e rrezikuar, të moshuarit mbi 65 vjeç. Do vazhdojnë të jetojnë të izoluar? Ato duhet vazhdojnë të izoluar për mendimin tim. Do vazhdojnë të izoluar? Do vazhdojnë se virusi është virus eliminohet. Madje tani që do dalin njerëzit në qarkullim asimptomatike të rinjt që bartin virusin, pa dhënë asnjë shenjë, ato mund ta përhapin më tepër. Pra, sepse të rinjt pjesë më të madhe të tyre nuk japin shenja dhe nuk mbrohen. Gjëja e veçantë që ka ky virus, ndryshe nga virusi i gripit, është se ka një periudhë latence shumë të gjatë. Virusi i gripit e kishte 2 ditë, ky ka 5 ditë dhe gjatë kësaj kohe ai është shumë infekcios. Pra gjatë 5 ditëve ti infekton gjithë njerëzit me cilët ke kontakt. Dhe madje ndërsa virusi i gripit kap të rinjt dhe fëmijët, ky nuk i kap ato, do të thonë nuk jep shenja, dhe por ama këto e transmetojnë virusin me shumicë dhe japin dhe potencialisht mund të japin atyre që janë më të rrezikuar. Prandaj izolimi i personave të rrezikut duhet vazhdojë, duhet persistojë derisa ne të bindemi që virusi nuk qarkullon më. A rrezikon zoti Sulçebe që ky virus të rikthehet më, do të thonë të bjerë si pasojë e kohës, motit ngrohtë dhe rrezeve ultraviolet dhe të rikthehet agresiv në vjesht? Tani teorikisht ky rrezik ekziston. Por megjithatë shumë shkencëtarë që kanë po studiojnë virusin thonë që edhe ky virus, siç edhe viruset e tjerë të cilët transmetohen me rrugë të frymarrjes dhe
koronavirusu tjerë është mjaft i ndjeshëm nga rrezet ultraviolet dhe lagështia e lartë. Prandaj, normalisht gjatë verës, ai do të bëhet shumë pak infekcios, shumë pak agresiv. Po ai është do jetë akoma i pranishëm. Gjatë kësaj kohe, njerëzit të cilët do qarkullojnë edhe mund të imunizohen pa dhënë shenja. Pra do rritet padyshim ai shkalla e imunitetit të popullatës. Dhe ka mundësi që ne në vjesht, që vjeshtët e ne vjen pak më vonë, du të themi, nga fundit tetorit, në dorë, ne du të kemi një shkallë imunizimit të tillë që virusi do të pengoj për hapjen e këtë virusit. Prandaj unë personalisht nuk kam frikë ndonjë valë të dytë. Nga historia botërore, viruset cilat janë shfaqur kanë qenë shumë agresiv dhe më pas janë zhdukur. Sa kohë kanë qëndruar në botë dhe përse zhduken për njerë? Për shembull, po marr dy të fundit, SARS-i u zhduk, u shfaq, ishte shumë agresiv, infektoj pa thuajse asnjë mas, pa vaksin, pa medikament, u zhduk. Si zhduket vetë një virus? Tani shembulli i SARS-it është tipik, domethënë që SARS-i u zhduk në verë dhe ato gjithë shkencëtarët u bën gati të prodhojnë vaksinën, por e panë që s'ishte më nevojshme dhe nuk e prodhonin. S'kishte më nevojë për të. Tani, po kështu, ndoshta viruset e gripit ato ndryshojnë, pësojnë mutacione çdo dimër dhe duhet bëjmë një vaksinë të re. Në këtë rast asnjë nuk e di se çfarë do ndodhi me këto virus. Po në historitë e tjera, gripi spanjoll për shembull, që u bë 4 vjet, një nga më vdektarët po po si zhduken? Po një vit, tani virusi zhduket sepse në momentin që shumica e popullatës krijon imunitet, atëherë ai s'ka ku të çmëzohet. Ai duhet të gjejë një person i cili nuk ka imunitet që të çmëzohet dhe pastaj të shkojë të por në momentin që ai bie dhe nuk gjen barrierat, ai eliminohet. Pra është si ti biesh murit me kokë, por plaset gjithandej dhe nuk e ka më mundësi që dhe zakonisht sa kohë duan që të krijojnë imunitet dhe që të zhduken viruset të tillë? Kjo varë, zakonisht rreth një vit është kjo. Për këto viruse që transmetojnë në rrugë të frymarrjes, është dukur se duhet një periudhë prej një vjeçare që të imunizohet popullata në mënyrë të tillë që të jetë e mbrojtur nga shpërndarja e mëtejshme. Dhe dy pyetjet e fundit, Anthony Fauci ka folur për një medikament, remdesivir, i cili sipas tij ka dhënë efikasitet dhe njëkohësisht po punohet për vaksinën. Ku jemi me dyja këto? Pra, a kemi, po i quajmë, një protokoll pak më të pranuar? Është një sinjal shprehje, por në fakt të dhënat e remdesivirit nuk janë të shumë domethënë inkurajuese. Domethënë ai jep një ulje të kohëzgjatjes së smundjes. Por u pa që në grupet si me ose pa remdesivir, vdekshmëria ishte jo ndryshme statistikore. Pra nuk është ndonjë për mendimin tim, domethënë ndonjë medikament që cilët do bëjnë në një gjë të madhe në këtë drejtim. Aq më tepër që jepet rrugë intravenoze, është i shtrenjtë, pra jepet nëpër spitale, nuk e jep dot pra për të parandaluar evolucionin e smundjes. Pra do jam skeptik, unë personalisht jam skeptik për remdesivirin. Po për vaksinën? Vaksinën tani po punohet në mënyrë intensive, janë një 5-6 grupe që punojnë shumë, në Shtetet e Bashkuara, në Kinë, në Gjermani edhe në Angli. Unë mendoj se në vjesht vaksina duhet dalë, do filloj. Duhet jetë gati. Edhe presidenti i Shtetet e Bashkuara e tha këtë që në fund të vitit të dalë. Po, ka thënë disa gjëra kontradiktore her pas here. Ndërkohë shumë interesant ky material i BBC si tregon në një farë mënyrë cila do të jetë rëndësia, si çdo dhe kuptimi i fjalës R. Pra rëndësia do të jetë kryesore. Mje pak material numër 6. Our lives right now are pretty much controlled by something called R0, also known as the R number. It tells us how many people will likely get infected for every one person who gets ill with coronavirus. If the reproductive number is 2, then one person will probably make 2 others sick, and so the disease spreads. If it's 3, then it'll be around 3. Without a cure or vaccine, this R number guides every decision governments make to fight this pandemic. Before changes were brought in to reduce the spread of coronavirus, its R number was between 2 and 3, which is why it spread so quickly. The aim is for it to be less than 1 and to keep it there so health services can cope. But when R0 is less than 1, we can't immediately switch back to how things used to be. Each restriction that's lifted makes the R number rise, some more than others, but it's not clear how much. And how restrictions are lifted exactly will affect the R number too. For instance, what happens if schools reopen? What if only some pupils go back? These decisions have to be made for everything. And the answers aren't clear. Governments need to carefully balance this need to get countries moving again, while still keeping the public safe. Pra, si që pa
tani çdo gjë duhet jetë survejuar dhe me goxha vëmendje apo jo? Tani kjo rëja famshme që mësuan gjithë do zbresi, po është do zbresi 905, unë mendoj se nuk do të ketë më probleme në kohë. Po gjithmonë të monitoruar do jetojmë apo jo? Jemi në kontakt, bashkëjetojmë me virusin, këtë do të dim. Nuk është virusi është zhduk. Virusi është, por ne kemi mësuar se ta luftojmë dhe njëkohësisht do presim sa dhe njëkohësisht virusi po dobësohet. Ne do presim sa i të lodhet. Sigurisht. Ndërkohë kam lidhje, nuk e di, Arlinda Garucin për të folur për çështje. E kam lidhje? Po. Garuci, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përgjim. Atëre, ju do të më prisë edhe 1 minutë, unë mbaroj me doktor Sulçebe, do kalim spozit publicitare, do lidhemi bashkë për të folur për efektet e ushqimit gjatë karantinës, por edhe gjatë, po quajmë, në agresionin e koronavirusit. Pra rikthehemi pas pak. Doktor Sulçebe, dhe një pyetje të fundit, vetë vazhdon. Jo, unë kujdes kam, me thënë drejtën, se qefun kam. Atëherë nëse të pyet një qytetar si mjek, si njeri që e njeh shumë mirë, çfarë të bëj, çfarë të jepje, përgjigjja e fundit, domethënë edhe rekomandimi i fundit. Unë do të rekomandoj që të filloj aktivitetin normal, por me kujdes, duke mbajtur mask, duke mbrojtur pra hundën dhe gojën, në mënyrë të vazhdueshme, duke pas kujdes do të thotë që mos marri nëpërmjet duarve të transportoj virusin në rrugët e frymarrjes, edhe të qëndroj larg grumbullimeve të njerëzve. Kaq, 3 gjëra mund të bëj, më tepër s'ka çfarë të bëj. Po rrin dot shqiptarët larg njëri tjetrit? Por do edhe këto ditë kam parë vazhdojnë të rinj që rrinë grupe edhe gjatë kohës. Për të rinjtë unë nuk kam frikë se ato nuk kalojnë, ato janë asimptomatik, nuk shfaqen. Ky problem më tepër do shfaqet është problem për ato mbas moshës 50 vjeç. Deri 50 vjeç. Deri 50 vjeç janë më të sigurt. Janë sigurt. Atëherë ju falenderoj shumë që ishit në studio doktor Sulçebe, ne u kalojmë spotët publicitare, do rikthehemi sërish në transmetim drejt për drejt.
E rikthyer sërish transmetim të drejtë për drejtë në emision të fokusuar tek kryesisht tek hapja. Kur do hapemi, çfarë masash duhet marrim, kur pritet që të jemi krejtësisht lirë. Në pjesën e parë kemi folur me ministrin e Shëndetësisë, e cila ka dhënë disa nga piketat kryesore të asaj që pritet hapje. Do të ketë një hapje në datën 4. Mi nxirr edhe një herë tabelat 1-1-1-1-2. Të lutem. Edhe njerë pra për t'i përmbledhur për gjithë qytetarët që janë duke na ndjekur, pra që nga 4 maj nga sot shtohen zonat e Gjelbra, Metropojën, Rogozhinën, Peqinin, Belshin, Cërrikun, Gramshin, Urën Vajgurore, Kuçov, Berat, Poliçan, Skrapar, Devoll, Pustec, Maliq, Mallakastër, Kolonjë, Vlorë, Selenic. Në të gjithë vendin do të lejohet shërbimi taksi për udhëtimet ndërqytetase me deri 2 pasagjerë antar të një familje. Të riadhesuarit që janë në banim në zonat e kuqe do të vetë karantinohen në banesë. Në 11 maj, sot një javë, do hapen bizneset me protokolle strikte sigurie. Parukeri, berber, klinikat dentare, dyqane në qendra tregtare. Zgjerohet lëvizja automjeteve pa autorizim brenda qarqeve nga ora 5 deri në 17:30. Të gjithë të riadhesuarit do të vetë karantinohen në banesë. Në datën 18 maj, pra 2 javë nga sot, do të hapen shërbimet bar, restorant deri në orën 17:30 dhe vetëm në mjedise jashtë lokalit sipas kushteve strikte të protokollit të Ministrisë së Shëndetësisë. Ndalohet rreptësisht çdo shërbim brenda lokalit. Mbeten fuqi ndalimet dhe çdo aktiviteti kulturor artistik dhe ndalohet çdo grumbullim i më shumë se 5 personave në mjedise publike. Të mbyllur së hapura, shtohen fluturimet dhe riadhesimit me vetë karantinim në shtëpi. Problemi kryesor është pikpyetja kur do lejohen qytetarët dalin mbas orës 5:30. Ndërkohë që moti ngrohet, afrohet vera, duket se do të presim deri në fillim të qershorit për të pasur diçka më pozitive, pra për dalin nga shtëpia mbas orës 17:30. Ndërkohë që një seri biznesesh ngelen problematik. Ndërkohë kam Arlinda Garuci në lidhje me cilën po flisim pikërisht për nutricioniste, po flisim pikërisht për ushqimin gjatë kohës së koronavirusit dhe gjatë kohës së karantinës. Garuci, mirëmbrëma edhe një herë, megjithëse ju thash para reklamave. Ju keni bërë një studim në cilin e munduar të kuptoni se si ka qenë aktiviteti fizik gjatë karantinës dhe si ka qenë ushqyerja. E para, ju vetë, keni qenë strikte me karantinën? Po, kam qenë shumë strikte, sepse edhe punën e kam mbyllur që me 8 mars, kështu që jam në pritje të hapjes me 11. Përsa i përket ushqyerjes, jam përmbajtur absolutisht vakteve, orëve të gjumit, nuk i kam spostuar, bazuar gjithmonë ato dietën mesetare që unë këshilloj gjithmonë, kështu që kam qenë realisht strikte. Si ka ndikuar karantinimi në regjimin ushqimor të qytetarëve? Flas në përgjithësi nga studimet që ju keni pasur. Në përgjithësi ka pasur një shtim peshe, domethënë edhe ky pyetësor që unë e bëra, në fakt e mendova ta formuloj sepse në çdo herë që unë dilja për të bërë pazarin, shikoja supermarketet plot. Në çdo bisedë telefonike me familjar apo me miq, mbas fjalës Covid ishte fjala ushqim, që o bobo, po ham shumë, rri gjithkohës në mungesa aktivitetit fizik, mungesa e lëvizjes, mungesa e kalorive të harxuara, po? Dukej sikur ai ankthi mbasi që kishte shkaktuar Covidi, i kishte çuar në ato që nutricioni e quajmë uri nervoze, pra që të hash, të konsumosh mbasi edhe pa patur mendjen apo pa të marrur uria. Kështu që prandaj bëra edhe këtë pyetësor të vënë në online në rrjetet sociale për disa ditë dhe kam arritur në disa rezultate në fakt interesante. Që? Nuk e di nëse ju i keni grafiqe që i qova dhe... Regjia, më vendos dhe mundohu të vendosësh grafiqet, lutem, i kam mas shpinës time? Po, atëre, ndryshimet në pesh gjatë izolimit. Po, më pak se 20 vjeç. Po, merrem vetëm me totalin. Po, merremi me totalin, domethënë ideja që në konkluzion pas përpunimit të të dhënave të përftuara nga ky pyetësor, por gjithashtu edhe me anë të rezultateve të kryqëzuara, kemi arritur një konkluzion ku për peshën, për shembull 45% të anketuarve kanë shtuar faktin 1 ose 2 kg gjatë izolimit, dhe mbi 20% kg shtuar gjatë izolimit, po? Po, dhe mbi 20% e meshkujve në 20 vjeç dhe mbi 40 vjeç kanë shtuar mbi 2 kg. Pra më shumë se 2 kg për 6 javë. Pra 45% kanë shtuar 1 ose 2 kg gjatë izolimit, ndërkohë që 20% e meshkujve në 20 vjeç dhe mbi 40 vjeç kanë shtuar mbi 2 kg. Pra shtim i drejt për drejt në pesh. Ndërkohë që nga mosha 20 deri në 40 vjeç duket se është në të njëjtën tabelë si totalit, pra 1 deri në 2 kg, apo jo?
Po, domethënë meshkujt janë ato në fakt që kanë rritur më shumë peshë se sa femrat. Meshkujt kanë rritur më shumë peshë se sa femrat, me sa duket meshkujt nuk kanë pasur shumë për të bërë punë, femrat janë kujdesur për shtëpinë, duke ardhur rrotull, kanë bërë më shumë aktivitet fizik. Po? Pastaj kemi aktivitetin fizik dhe pesha, pra është një kryqëzim i këtyre dy rezultateve, ku mund të shikojmë që shumica e individëve që kanë shtuar peshë nuk merreshin me aktivitet fizik. Atëherë 20% të anketuarve nuk kanë bërë aktivitet fizik as para dhe as gjatë izolimit. Ndërkohë 11% kanë praktikuar aktivitet fizik rregullisht edhe para edhe gjatë karantinimit. Nga rezultatet nuk vihet re ndonjë konvertimi i theksuar, megjithëse 15% të anketuarve kanë filluar aktivitetin fizik gjatë karantinës. Gjatë karantinës. Çdo më thënë aktivitet aerobi besoj gjatë karantinës, aktivitet tjetër fizik? Aerobi, po mos harrojmë që ka shumë persona që kanë pasur nga një vegël, sikur një biçikletë apo një tapirulan dhe asnjëherë se kishin përdorur, gjithmonë thonin që i fshin pluhurat. Dhe ja ku erdhi dita që mbase e kanë përdorur dhe është një 15% që tregon që gjithsesi edhe pse përpara izolimit nuk e ka ushtruar një aktivitet fizik, ka gjetur mënyrën gjatë karantinës që ta kryejë këtë aktivitet. Që ta vënë në vizë. Po, dhe pjesa tjetër? Kemi edhe sasia dhe cilësia ushqimit. Po. E cila është? Edhe këtu kemi një kryqëzim të rezultateve dhe mund të shikojmë që cilësia dhe sasia ushqimit nuk ka psuar ndryshime të tekstuara në fakt për anketuesit. Vlen teksohet se 1/3 ka rritur sasinë e ushqimeve që konsumojnë. Po. Dhe po kaq kanë rritur dhe cilësinë e ushqimit gjatë karantinës. Është ky grafik. Po, atëre është grafiku tjetër. Jo, kjo është po, sasia. Atëre, cilësia dhe sasia e ushqimit nuk ka pësuar ndryshime të teksuara për anketuesit. Vlen teksohet se 1/3 kanë rritur sasinë e ushqimeve të konsumuara, duke ndenjur në shtëpi, ndërkohë që po kaq kanë rritur dhe cilësinë e ushqimit gjatë karantinës. Pra në krahasim me periudhën para izolimit, pra si e vlerësoni cilësinë e ushqimit, 39% thonë është përkeqësuar, 3% fal. 7% thonë nuk ka ndryshuar, 10% thonë është përmirësuar. Ndërkohë 28% thonë është si më parë, 3% po ashtu është përkeqësuar dhe 14% thonë është përmirësuar. Pra, më pak zakonisht. Ndërkohë që ata që thonë më shumë se zakonisht, 9% thonë është përkeqësuar, 13% thonë është nuk ka ndryshuar dhe 14% thonë është përmirësuar. Si del në total, Arlinda? Pra, në total tregojnë që karantina ka patur një të mirë, sepse gjithsesi ka afruar njerëzit më shumë tek përmirësimi i cilësisë edhe të ushqimeve, të gatimet tradicionale, më shumë ushqime të bëra vetë se sa të blera jashtë. Por nga ana tjetër, përderisa është shtuar pesha, tregon që nuk janë zbatuar ato rregullat fundamentale që ne i këshillojmë shpesh, që është masat e duhura, janë gatimi, përpunimi i produkteve, domethënë ne mos të mendojmë që duke konsumuar produkte të shëndetshme, domethënë e shëndetshmja mbaron vetëm me idenë që ne konsumojmë fruta dhe perime. Duhet gjithmonë të fokusohemi tek masat e duhura, tek frekuencat javore të produkteve, tek kripat, tek marinimet dhe tek gjitha këto. Ndërkohë, Garuci, a ka një lidhje, po quaj tani të shkencore, midis ushqimit dhe COVID-19 apo nuk ka asnjë lidhje midis dyjave? Virusi është akoma në studim, por sigurisht ka studime madhore që faktojnë që trupi njeriu të ndikohet thellësisht nga stili i jetesës, nga mënyra të ushqyerit, nga për sistemin ton imunitar, për përballimin e patogjeneve dhe ku futen dhe viruset dhe virusi COVID-19. Kështu që normalisht sa më të shëndetshëm jemi ne, aq më mirë do ta përballojmë. Ka ndonjë ushqim që nuk duhet ta konsumojmë ose nuk na bën mirë ta konsumojmë në këtë periudhë? E mira është të reduktojmë produktet që përmbajnë, po themi, sheqerin e bardhë të rafinuar, pra të ëmbla, të reduktojmë. Alkoolin, një pyetje tjetër që ishte në fakt të pyetësor, ishte edhe për konsumimin e pijeve alkolike, pra përveç ujit, cilat kishin qenë pije që kishin konsumuar më shumë gjatë izolimit, dhe ishte pak një surprizë sepse vetëm 12% e të anketuarve ishin shtuar alkoolin, kurse pjesa tjetër lëngjet e frutave. Kështu që mbase kjo është arsyeja që është rritur dhe çmimi i portokalleve, limonave, sepse si duket me idenë që për të rritur sistemin imunitar ishin
konsumuar goxha lëngje frutash. Dhe pyetja e fundit, Arlinda, nisur edhe nga studimi që ke bërë, por edhe nga perceptimi që ke nga bisedat, cili ka qenë problemi më i madh që njerëzit kanë përballur gjatë karantinës? Mendoj që ka patur, domethënë, frika vete e Covidit. Kjo, siç e thash, mund të ketë përsa i përket edhe pjesës nutricionale, pra i ka quar o në urinë nervoze, ose edhe nga ato që, siç e themi ne në gjuhën popullore, i ka prej oreksin. Pra, kur ti stresohesh, mërzitesh, mund të kesh të dyja këto lloj simptomash nga pikpamja nutricionale. Malli për njerëzit, sigurisht ai vetë izolimi, duke mos kryer edhe aktivitet fizik, ka bërë që ti mungojnë rutina, ajo rutinë që në fakt të gjithë mezi po e presim. Por përsa i përket të ushqyerit, domethënë këtij pyetësori më shumë, ajo që më surprizoi më shumë nga gjitha ishte se kisha bërë dhe një pyetje për gjumin, domethënë se si e kishin pasur gjumin këtë periudhën e izolimit, dhe pjesa më e madhe e tyre kanë konfirmuar që nuk kanë pasur ndryshim në kozgjatje dhe në cilësinë e gjumit. Biles, një pjesë e tyre goxha e konsiderueshme kanë thënë që i është përmirësuar dhe kanë fjetur edhe më mirë se sa para izolimit. Pra, 1/3 të anketuarve has vështirësi gjatë gjumit, rreth 25% të anketuarve shprehen se cilësia e gjumit është përmirësuar gjatë kësaj kohe. Nuk duket sikur cilësia e gjumit është lidhur shumë me aktivitetin fizik gjatë kësaj periudhe. Pra, pavarësisht se nuk janë lodhur, gjumë kanë fjetur rregullisht apo jo? Top. Atëherë, Garuci të falenderoj për lidhjen. Pra, kishim Arlinda Garuci, nutricioniste, e cila foli dhe për një studim që ka bërë me një kategori personash të mbyllur në karantinë. Ndërkohë, kam në lidhje Albi Lleshin nga Islanda, menaxher hotelesh, flet nga Reykjaviku. Albi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Blendi. Flet nga Reykjaviku, si është situata me Covid-19 në Reykjavik? Atëherë, situata është normalizuar. Po? Sot kanë dalur ca vendime të reja nga qeveria, e cila ka vendosur që të hapë të gjitha floktoret, parukeri të gjitha llojeve. Janë hapur floktoret, parukeri në Island të gjitha, po ndërkohë, ka pasur masat forta izoluse? Jo, nuk ka pasur masat forta izoluse. Liria e lëvizjes nuk ka qenë e kufizuar, përveç se ka ndodhur një farë mirëkuptimi ndërmjet qeverisë dhe popullsisë, kanë mbajtur njerëzit distancën, ta njëri tjetrit 2 metra distancë. Grumbullimi ka qenë, domethënë, maksimumi ku njerëzit mund të bëshin bashkë ka qenë 20 veta. 20 veta, pra deri 20 veta nuk ndaloj, po? Deri 20 veta ka qenë ndajueshme. Janë mbyllur këto baret, edhe diskot, edhe palestrat, të cilat mund të mblidhin shumë njerëz, por që gjithçka tjetër ka vazhduar normalisht. Pra mund të lëviznit me makinën tuaj, mund të dilnit nga shtëpia në çdo orë të ditës, nuk kishte probleme. Po. Mund të lëvizin në çdo orë të ditës, edhe autobusët, domethënë transporti publik ka funksionuar në rregull. Ndërkohë, sa vite ke në Island, Albi? Atëherë unë përpoj që jam në Island që nga viti 2016. Po? Po nga Shqipëria sa kohë që je larguar? Nga Shqipëria u bën diku te 7-8 vite që jam larguar. Ju punoni menaxher hotelesh, ndërkohë që Islanda jeton me turizmin. Turizmi merr një pjesë të rëndësishme, me një vend me 300.000 banor ka rreth 5 milion turistë në vit. Çfarë do ndodh me turizmin? Dhe hotelet janë hapur? Atëherë, hotelet akoma nuk janë hapur, por janë hapur vetëm ato hotelet të cilat kanë restorantet në brendësitë e hoteleve, që do të thotë të gjitha hotelet që kanë restorante dhe plus që kanë ca mysafirë, le të themi, që kanë ngecur këtu për shkaqe të ndryshme, janë të detyrueshme që të ndrojnë të hapura. Por që tash nga dita e sotme janë hapur gjithë restorantet që nga ka masa ekstra për restorantet që hapen? Atëherë, tani grumbullimi ka shkuar, limiti i njerëzve ka shkuar nga 20 veta në 50 veta. Po? Që do të thotë çdo restorant duhet të ketë maksimumin e njerëzve prej 50 vetave, nuk lejohet më shumë. Edhe brenda dhe jashtë nuk ka rëndësi se ku është, edhe në ambient të mbyllur. Jo, s'ka rëndësi, edhe në ambient të mbyllur, edhe në ambient të jashtë nuk ka rëndësi fare. Albi, ka një komunitet shqiptar në Island, në Reykjavik për momentin? Atëherë nuk është se kam ndonjë shifër zyrtare, po mund të jemi diku te 200-250 veta, duke përfshirë këtu shqiptarët e Kosovës edhe shqiptarët e Maqedonisë. Pra ka që është komuniteti që është në Island, ka pasur jatëdhësim apo nuk kanë lëvizur nga Islanda?
Nuk ka pasur riatesim për shkak se nuk kemi fluturim direkt nga këtu në Shqipëri, që do thot u mbyllen domethënë pa paralajmërim gjitha fluturimet, edhe përpsi pasoj kanë ngelur këtu. Njoh disa veta që kanë qenë me vizë ose me pasaport, edhe cilët nuk kanë mundur që të lëvizin. Dhe kanë ngelur në Island. Që ndrojnë këtu. Po, por që në ditën e vijim besoj që do të mundësohet që të largohen. Atëherë të falenderoj shumë, kishim Albi Lleshin nga Reykjaviku i Islandës, cili tregoi për masat siç e pat Islanda ka qenë më e hapur gjatë gjithë kohës, natyrisht në momentet aktuale, pra nga sot ka filluar të bëjë dhe hapjen që ne pritet ta bëjmë mbas datës 18 maj. Pra është 2 javësh në avans nga ne, ndërkohë që ka aplikuar masa shumë të vogla. Lleshi, faleminderit edhe një herë. Ndërkohë kam lidhje Peter Lumajn nga New Yorku. Zoti Lumaj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Zoti Lumaj, sa vite keni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? I kam kalu 30. 30 vjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me se merreni, ju jeni avokat. Jeni specializuar në çështjet e migracionit? Po, është e vërtetë që jam avokat, jam specializuar në çështjet e migracionit. Para se të bash avokat kam punuar në disa dikastere tjera dhe tash kam zyrën time private. Ndërkohë, si është situata me COVID-19 në New York, një nga qytetet më të prekura të botës, me sa duket, ose të paktën ishte ndër më të prekurit të botës? Shije, po ta shifsh numrin e infektimeve që raportohet këtu, që menohet që rreth 20% e popullsisë ka një infeksion nga ky virus. E ka kaluar infeksioni, po. Si? Atëherë po ta pjesëtosh numrin e vdekjeve me numrin e infektimeve, vdekjet janë 0.001%. Kjo është më tepër, do të thënë, një debat politik që po bëhet në Amerikë, sidomos në Amerikën Veriore, se sa në vërtet një infeksion që ekziston kaq i bujshëm sa po bëhet në media. Çdo më thënë debat politik më shumë se sa shëndetësor, po e quajmë. Shije, po ta shifsh median, do të thënë media është kundër presidentit Trump, është kundër administratës Trump, edhe shtetet në veriun e Amerikës, sidomos në Amerikën Ligjore, janë pothuajse shtete liberale dhe predominohen nga një shpenzim i një sasie jashtëzakonisht të fuqishme parash, që vijnë nga George Soros, që vijnë nga Mike Bloomberg, që vijnë nga Sayer, që vijnë nga disa kompani jashtëzakonisht të fuqishme që kontrollojnë median në veritë e Amerikës, dhe këto po bëjnë më të bujshme në vërtet se sa është në vërtet infeksioni. Ndërkohë, është reale kjo që po i quajmë impenjimi i Sorosit, Bloomberg dhe i miliarderëve tjera, apo është thjesht një mit? No, është e padiskutueshme që është. Ata thonë haptas në vërtetë dhe këto janë të gjitha shifrat që janë publike dhe ju dini vetë në vërtetë dhe ju personalisht nuk ka thonë për të paktën në Shqipëri që kompanitë e George Soros me parat e tij sot po influencojnë komplet Ballkanin, duke përfshirë edhe Shqipërinë, edhe zgjedhjet e Shqipërisë. Dhe diskutohet edhe këtu në Shtetet e Bashkuara derisa Senati Amerikan po e heton në vërtetë shpenzimin financiar që po bëhet ndaj ose kundër presidentit Trump. Ndërkohë që Amerika është në edhe një krizë ekonomike, numri të papunëve ka arritur në miliona dhe miliona. Sa të vështirë do ketë Amerika të rikthehet në situatën që ishte? Shije, po ta shifsh Amerikën është vetëm 5% e popullsisë botërore, po ka 25% pasurisë botës ose GDP të botës. Nuk është një krizë ekonomike Amerika, sepse janë 50 shtete plus disa territore. Për vetëm shteteve të veriut, të përfshin New Yorkun, Connecticut edhe New Jersey, që nuk janë të hapura plotësisht për biznes, 34 shtete tjera funksionojnë lirisht, kështu që Amerika nuk është gjynxu. Me të vërtetë që raportohet sikur është gjynxu, dytërmisht që ka një impakt virusi, edhe paniku që u shpërnda, por nuk do të thotë që Amerika është e gjynxuar ekonomikisht. Zoti Lumaj, ndërkohë sa do të ndikojë kjo, po e quaj kjo pandemi, ose të paktën epidemi Shtetet e Bashkuara, se pandemi është nivel botëror, në zgjedhjet e ardhshme amerikane të nëntorit këtij viti? Pra është marta e parë nëntorit që Trump dhe Biden do përballen midis tyre. Si do të ndikojë dhe sa rol do të luajë kjo epidemi në këto zgjedhje? Shije, presidenti Trump është i veçantë paktën në 50 vitet e fundit në historinë e Amerikës. Ky nuk është president politik. Është një njeri që në vërtet don popullin amerikan dhe ka për të luftuar për të mirën e popullit amerikan. Ky nuk është shef rizgjidhjen e tij si triumf, vetëm që të jenë Ska president që mos dojë të rizgjidhet, se ndryshe s'do ishte në. Është e padiskutueshme që kjo don një gjë aty, po e don populli që këtë rizgjidhet, jo ky personalisht. Sot populli amerikan e don jashtëzakonisht shumë. Të shifsh approval rating, do të thënë vetëm sa mbështesin sot në Amerikë, pa marrë parasysh krizën që po kalojmë, edhe në vërtetë është rreth 49%. Kjo nuk e ka pas asnjë president para tij në 50 vitet e fundit në kohën që është ky. Por ndërkohë, epidemia në vetvete do të ndikojë në zgjedhje? Nuk do të ndikojnë epidemia, do të ndikojnë politika, sepse presidenti që do të arrizgjidhet, më vonë besoj që do të arrizgjidhet, do të thënë influenca siç sot, po i bajnë media
liberale që janë këtu, edhe shtetet e veriut që unë jam një prej tyre se jetojnë Kenariket për vetin, do me thënë kanë një rezistent veçantë, por Trump je shef që edhe pse si ka fituar të kaluamën 4 vitet e fundit, se 3 vitet e mëparshme nuk e fitoi zgjedhjet në veri, ky do të fitojnë shtete tjera. Dhe me atë që ne e thirrim kalligji elektoral, që zgjidh presidentin, ky pothuajse ka të sigurt rizgjedhjen pa marrë parasysh krizën, por gjithmonë në politik 3 muaj, 4 muaj se 6 muaj është një kohë jashtëzakonisht e gjatë, por ky po tregon që është udhëhec, nuk tregon që është politikan, por është një udhëhec. Në 30 vitet e fundit Shtetet e Bashkuara të Amerikës çdo president e kanë rizgjedhur. Pra që nga rasti fundit i George Herbert Bushit në 92-shin që nuk arriti të marrë një mandat dytë, çdo president amerikan ka shkuar 2 mandate që nga ajo kohë. Po, pa marrë parasysh krizën, do të thonë se një krizë që po përballojmë ne sot, edhe thash një krizë që mund të jenë deri diku e fabrikuar nga mediat, se nuk është aq e rrezikshme sa paraqitet, në të vërtetë ky po e përballon në një mënyrë si udhëheqës, jo si politikan. Dhe Lumaj, një pyetje e fundit, si do të ndikojë kjo krizë në politikat e emigracionit, me që jeni një ekspert i emigracionit, a do ndikojë kjo llotarinë amerikane, a do ndikojë kjo ndaj emigrantëve që kanë aplikuar për të marrë green cardin brenda Amerikës, pra do ketë një impakt te emigracioni? Nuk do të kenë, edhe absolutisht, sepse po ti një qështat që edhe njëherë kundërshtarët e Trumpit, çdo gjë që thon Trumpi do të jetë kundër emigrantave, pa marrë parasysh se Trumpi për vete e ka anusin emigrante. Kështu që Trumpi nuk ka një urrëtie për emigracionin legal, është kundër emigracionit ilegal dhe atë me të vërtetë do ta ndëshojë nëse që e ka ndëshuar për 50 vjet e ardhshme. Dhe ndërkohë ai legali pra do jetë pa probleme. Do të dijojë me llotarinë amerikane dhe me gjithçka tjetër. Po, absolutisht, sepse në vërtet edhe legali dhe ilegali, po ta shifsh numrin e ilegalve që ka kthy jashtë shtetit president Obama, do të thonë që është rreth 3 milion. Kurse Trumpi në vërtet nuk ka asnjë dhjetën i tij që ka kthy, vetëm ata që kishin Obama ka kthyer 3 milion njerëz gjatë 8 viteve të presidencës së tij? E pa diskutueshme që i ka kthy, këto janë të gjitha numrat që mund të verifikohen. Është presidenti që ka kthy ilegal më shumë se çdo president tjetër në historinë e Amerikës, për vetëm edhe në kohën e luftës që kishim këtu, në vërtet luftën e dytë botërore, që përdor ushtria për kthimin e ilegalëve në Meksik, Obama ka kthy më shumë se gjithë tjerët. Problemi është se media nuk e raporton realitetin për Trumpin, pa marrë parasysh çfarë bën Trumpi. Po fatmirësisht populli amerikan dhe botuesit e duan jashtëzakonisht shumë, edhe unë një prej tyre, edhe ne e shohim që rizgjidhja e tij me të vërtetë është e pashmangshme. Ju jeni republikani deklaruar, Lumaj, apo jo? Edhe nuk e mshefja atë. Jam republikan, jam konservator. Atëre, ju falenderoj shumë, kishim Peter Lumaj nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga New Yorku, avokati i emigracionit, njëkohësisht republikanit deklaruar, siç thot ai, ndërkohë në disa vende të botës po përdoren robotët për të ruajtur distancimin social. Material numër 7, se ishte shumë interesante. Ndërkohë tani do të kemi një lidhje nga Bahreini, është Xhulio Kolici, analist i institucioneve financiare për lindjen e mesme dhe Afrikën. Xhulio, mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve, si jeni? Mirë. Sa vite ke që jeton në Bahrein? Kam ikur në Bahrein kur në datën në gusht 2018, nga Italia, se jetoj në Itali me familjen. Tani jam stabilizuar tu në Bahrein, kam gati 2 vjet. Sa vite keni qenë larguar nga Shqipëria? Nga Shqipëria kam ikur shumë i vogël, gati kur isha 5 vjeç, mbas të luftës civile, gati 20 vjet, 22 vjet. 22 vjet i larguar nga Shqipëria, keni jetuar në Itali dhe pastaj jeni transferuar në Bahrein apo jo? Po. Ndërkohë, cila është situata me COVID-19 në Bahrein? Është një vend shumë i vogël, sa është popullata e Bahreinit? Duhet jetë disa qindra mijë banor. Popullata është shumë e vogël, është gati 1.700.000. Situata është, e kanë kapur govern, ministria ka kapur shumë mirë këtë situatën nga fillimi. Që në fillim është, nuk ka shumë kaze aktive, janë gati 1.700 veta aktiv, vetëm 8 vdekur deri tani. Shpresojmë titullet... Sa të vdekur deri tani? 8 veta. 8 veta të vdekur me 1.700 raste aktive? Po, eksaktëmon. Po.
Bahreini është nga nivelet më të larta të testimit për frym në planet, duke marrë mirënjoftjen e organizatës botërore e shëndetësisë. Po, në shkurt 2020-ën kanë bërë shumë gjëra për të bllokuar të virusin, se kanë dhënë shumë ndihmë për kompanitë përmes me një paket gati $11 miliard. $11 miliard kanë darë vetëm për kompanitë? Për sektorin privat, po. Që është gjë shumë e madhe për një shtet shumë i vogël në GCC. Ndërkohë, ka pasur masa izoluese Xhulio gjatë kohës që ka qenë Covid-19, pra ka janë ndaluar lëvizjet, po? Po, të thënë drejtën, atë që kam parë tu nuk është shumë e lirë, çdo gjë ka qenë hapur, vetëm ato janë mbyllur, vetëm dyqanet janë mbyllur që në fillim, shkollat, po qendra komerciale o farmacit kanë qenë gjithmonë hapur. Edhe qendrat komerciale kanë qenë hapur gjatë gjithë kësaj kohe? Po? Po. Dhe transportimi nuk ka ndaluar kurrë. Për to, ja, ka qenë shumë i hapur në krahasi me gjithë vendet të tjera të botës, besoj. Ndërkohë, ka një komunitet shqiptar Xhulio apo nuk e rënë kontakt me ta? Ka rënë kontakt me pak shqiptar. Në fillim kur erdha, besoj se isha i vetmi shqiptar, po pastaj zbulova që kishte shqiptar tjerë që punonin në restorante. Besoj që në kompani ka shumë pak veta, gati 5-6 veta, po ka populata shqiptare të Bahrein është gati 50 veta, 50-60 veta. Ka shumë goca që punojnë me kompania aerore, me Galfer, që tani nuk ka fluturime, janë në shtëpi. Situata e kompanijë aerore si nga të gjitha anët botës është shumë e vështirë. Pra, ka një komunitet për rreth 50 shqiptarësh në Bahrein, a? Po, besoj po, po s'ka ashu, po. Aktivizohen me njëri tjetrin, pra ka një kontakt me njëri tjetrin? Jo shumë të ndrejt, s'kam pasur shumë kontakt, më shumë me expatriates, me njerëz të tjerë jo me shqiptar të drejtë, po nuk ka, është komuniteti shumë i vogël e nuk mblidhemi. Dhe një pyetje e fundit, sa ka ndikuar ekonomikisht pandemia në Bahrein? Bahreini një vend me të ardhura shumë të larta për frym të popullatës. Po, besoj, si thash në fillim, situata ka qenë shumë ka bllokuar që në fillim këtë virusin. Ministre ka bërë shumë punë për të. Ekonomia e Bahreinit varet shumë nga nafta dhe gazi, që është një nga dinari, është monedha e dytë me vlerë më të lartë në botë, mbas Kuwaitit. Industria dhe financave të Bahreinit kanë qenë shumë suksesshme. Për tani nuk shikojmë, nuk kemi parë shumë krizë, të themi drejt, se me fondeve që shteti ka dhënë dispozicion. Dhe e kanë ulur dhe buxhetin e Bahrein si Arabia Saudita dhe Omani kanë shkurtuar buxhetin gati 30% për të ndihmuar të krizë. Si thash në fillim, për të ndihmuar dhe sektorin privat. To janë, po. Masat kryesore që kanë marrë. Ndërkohë që si shpjegohet që Bahreini ka kaq pak raste, ndërkohë që Katari që është ngjitur ka pasur, pra në atë zonë ka pasur më shumë raste. Besoj se që në fillim, Bahreini, si thash në fillim, e bllokon që në fillim, e bllokon që në fillim dhe nuk ka shumë kontakte me popullatët tjerë si Katari. Katari është popullat e çik më e madhe se sa Bahreini, ka më shumë expatriates, imigrant nga India o nga shtetet tjera. Po, be Irani që është popullat e shumë e madhe, nuk e bllokon që në fillim, e kishte shumë që punojnë në Kinë, si më thanë ata të puna. Po, besoj to ishën ato limitat të arsyet kryesore. Po.
Atëherë të falenderoj për lidhjen, pra kishim Xhulio Kolicin në lidhje nga Bahreini, një shtet i vogël, por nga më të pasurit në botë në gjirin persik. Pra një vend i cili çuditërisht ka 1,7 milion banor duke përfshirë dhe emigrantët, sepse vendet janë shumë më pak, kishte 1.700 të infektuar, po vetëm 8 të vdekur. Ndërkohë që Shqipëria ka po shkon pra 700 ca, Bahreini me 1.700 vetëm 8 të vdekur. Ne do kalojmë spotin dyta publicitare, do kthehemi për pjesën e tretë. Jemi rikthyer sërish transmetim drejt për drejt për momente e fundit të këtij emisioni të fokusuar edhe një herë tek hapjat, lutem nxirr njësh dyshin, cilat janë masat e hapjeve, kur do mundohemi të normalizohemi. Pra pak a shumë është kjo tabelë që në datën 11 maj, jo i që 4 maj sot çfarë u hap, në datën 11 maj, pra duke nisur nga java e ardhshme, do të hapen bizneset me protokolle strikte sigurie, parukeri, berber, klinika dentare, dyqane në qendra tregtare. Zgjerohet lëvizja automjeteve pa autorizim brenda qarqeve nga ora 5 deri në 17:30, të gjithë të riadhësuarit do të vetë karantinohen në banesa. Ndërkohë, më nxirr pa planet datës 18 maj, do të hapen shërbimet bar restorant deri në 17:30 dhe vetëm mjedise jashtë lokalit sipas kushteve strikte protokollit Ministrisë së Shëndetësisë ndalohet rreptësisht çdo shërbim brenda lokalit. Mbeten fuqi ndalime dhe çdo aktiviteti kulturor artistik dhe ndalohet çdo grumbullim i më shumë se 5 personave mjedise publike. Shtohen fluturimet e ria të vësimit. Ndërkohë që ne kemi folur për një sër, pra po e quaj problemesh që lidhen me hapjen, sidomos ato të transportit ndërurban, transportit publik, të transportit të vetë qytetarëve, me sa duket do të jetë e vështirë të përcaktojmë se kur qytetarët do të dalin pa limit, pra përtej orës 17:30 që duket si mbetet një deadline. Ndërkohë, ne kemi hedhur në Facebook që ditën e diel paradite një numër sondazhesh, të cilat kanë marrë me mia votues dhe donim të diskutonim në ditët në vijim. Janë 15 teste sondazhesh. I pari, a mendoni se pas datës 23 qershor Shqipëria do t'i kthehet normalitetit? Po ose jo? Si e kanë përjetuar fëmijët karantinën, me vështirësi apo normalisht? A do të mbani maska në vende publike pas mbarimit karantinës? Po ose jo? Do të bëni pushime verore këtë vit? Po ose jo? A ka qenë funksional për ju portali i Albania apo komunikimi elektronik për leje? Po ose jo? Si keni bërë blerjet gjatë pandemisë, online apo si zakonisht? A mendoni se ekonomia do të ngrihet shpejt pas hapjes bizneseve dhe aktivitete? Po ose jo? Si kanë ndryshuar shpenzimet tuaja gjatë pandemisë? Janë ulur ose janë rritur?
nga e keni marrë informacionin për lëvizjet, Media TV apo portalet në Facebook. Ndërkohë, më nxirr pak dhe të tjerat janë dhe 6 tjera. A mendoni se do të ndryshojë mënyra e jetesës pas karantinës, po ose jo? A mendoni se shkëputja nga shkolla ka krijuar mangësi të mëdha në edukimin e fëmijëve tuaj, po ose jo? A mendoni se duhen hapur bare, restorante qenqershor, po ose jo? Si mendoni kur do të kthehemi në punë? Do të kemi të njëjtin produktivitet? Ka ndikuar karantina, po ose jo? A mendoni se pas karantinës duhen rishikuar mënyrat e festimeve masive? Dasma të lindje, festa, koncerte, po ose jo? Dhe a mendoni se lirimi i masave do të rriste rrezikun e një vale dytë sëmundjes? Po ose jo? Pra këto janë sondazhe që jeni kemi dhe në Opinion Pikali gjeni në storin e Facebooku të Opinion Pikalit për t'i parë, pra të Opinion TV Show për të parë se çfarë dhe Opinion Pikalit në Instagram, për të parë se cili është perceptimi i publikut do t'i analizojmë. Në total duhet të jetë një numër për rreth më shumë se 150.000 votash, pra për të parë cili është votimi. Ndërkohë po i rikthehemi disa materialeve interesante që kanë qarkulluar sot. E para është, po e quaj, një scroll që tregon për muajin prill, muaj shprese, vdekje dhe mizor. Material numër 10, lutem. Në prill ishte vdekja, trupet e grumbulluara nënat dhe baballarët në qeset grumbulluar që idhen në kamion, në frigorifer, në parkingjet spitalore dhe në pas varreza masive kanë dominuar botën. Njerëzit duke e lënë këtë jetë pa lamtumir, pa një pamje të fundit, dashurie dhe pa prekje. Prilli ishte shpresë, një tërbim i energjisë me qëllim shkencëtarët dhe mjekët dhe infermierët që kërkojnë mundësi që mund të çojnë në një përgjigje më të saktë. Prilli ishte mizor, ka pasur muaj më të këqij në historinë e qenieve njerëzore, por jo shumë. Mesatarisht 446.000 njerëz vdiqën çdo muaj nga gushti deri në tetor 42-shit gjatë marrëzisë së Gjermanisë për vrasje dhe gjatë Holokaustit. Shtetet e Bashkuara muaj me më vdekjeprurës ishte tetori vitit 1918, ku rreth 200.000 njerëz u nënshkruan nga gripi. Virusi i ri është një ekzekutues i shpejtë. Në luftën në Vietnam, 50.209 amerikanë u vranë midis 1960 dhe 1975. Në betejën kundër koronavirusit, 58.760 amerikanë vdiqën vetëm në prill. Ndërkohë që mjaft interesant është ky material që tregon se si një fëmijë ka shpikur një formë për larjen e duarve. Material numër 8. Niliamua kutengeneza hiki kifaa baada ya kutangaza ya kwamba kuna ugonjwa wa korona. Niliamua kutengeneza hiki kifaa baada ya kuona kwa TV wakitengeneza magari na pia kwa CBC shuleni. Wakati mtu akikanyaga leva ya maji, kuna mbao inapanda juu. Kisha inasukuma mtungi wa maji unamwaga maji. Same applies to sanitizer. Ndërkohë, me këtë, po quaj me këtë material interesant, nxirr pak nëntën me Trocaderon, me statuin Trocadero e vendosur shqieni. Pra është një nga statuja e artë në sheshin e Trocaderos afër kurullës e Eiffel në Paris, ka veshur një maskë mbrojtëse gjatë shpërthimit sëmundjes koronavirusit. Pra ja kanë vendosur ditën e diel për treguar në mënyrë simbolike që gjithë bota mbrohet me maska. Ne do rishihemi nesër në orën 22, këtu ju uroj natë e mirë dhe mirupafshim, në një emision fokusuar tek krimi, tek vrasja e Durrësit dhe lidhja që e kishte me grabitjen e aeroportit të Rinasit disa kohë më parë. Pra është interesante për të kuptuar lidhjet edhe në kohë pandemie, pra epidemie në Shqipëri. Krimi vazhdon të jetë aktiv, madje ka shumë mistere me cilat ne do merremi nesër në orën 22. Natën e mirë dhe mirupafshim.